Zonja dhe zotrimin mbrëma, mirë se por i takohemi me debatin e mbrëmjes në Adusienën. Do të flasim sonte për zhvillimet me Komisionin e Reformës Gjedhore, aksionin e opozitës në parlament, por edhe mbledhjen e Komitetit Drejtues Kombëtar të Partisë Lirisë, si dhe deklaratat e mesazhet që përsolli sot Ilir Meta për drejtsinë dhe opozitën, ku ofrua si negociator për bashkimin. Propozimi rëndësishëm ishte edhe ai për kandidatin e ardhshëm të opozitës në zgjedhjet e 2025-s për kryeministër. Ndërkohë në këtë pjesë të parë kam të ftuar në studion e debatit zotin Oert Bylykbashin, nën kryetari i Partisë Demokratike Rithemelimi. Zotë Bylykbashin, mirëmbrëma dhe mirësevini. Mirëmbrëma. Po e nis me ngërçin më të madh të opozitës në emër të cilit ka bërë edhe një pjesë të bojkotit e protestës institucionale dhe kanë fjalën për Komisionin e Reformës Gjedhore. Në 6 prill, në 6 do të thotë javën e ardhshme do të ketë një takim tjetër të Komisionit të Reformës Gjedhore që nëse do të pamundsohet mbajtja fizike e tij, besoj se do të kalojnë sërish në opsionin online. Ndërkohë që të njëjtën do të votohet edhe kërkesa e 47 deputetëve, që është kërkesa juaj për të rizëvendësuar anëtarët aktual të Komisionit të Reformës Gjedhore. Çfarë do të bëhet? Do të tentoni sërish ta pengoni fizikisht apo do të prisni që kërkesa juaj të kalojë për votim siç do duhet të ndodhte formalisht? Grupi parlamentar ka marrë vendimin e tij në lidhje me këtë çështje dhe si linjë veprimi. Pra ne kërkojmë të marrim pjesë në të komision me atë drejtë që i takon opozitës. Opozita përcakton ajo e pa penguar, ashtu që ne nuk mund përcaktojmë krahun tjetër. Ashtu edhe majoranca s'mund të përcaktojë kush është krahu i opozitës. Ky është një komision bipartizan në kuptimin majorancë dhe opozitë. Në kuptimin 50% majoranca, 50% opozita, pra gjysma antarve një krahu dhe tjetër. Me bashkë drejtim, asnjëra palë nuk kondicionon drejtimin, do thoni po se si ndodhë ndryshe. Po për shembull 50% me 50% nga qenë Komisioni Reformës në drejtësi, ama kishte kryetar nga Partia Socialiste, i cili kishte edhe dopjo vot. Pra ishte një bipartizanizëm fals, në fakt, në fundfar ishte fals, nuk ishte jo efektiv. Kurse ky ka funksionuar për 22 vjet deri më sot, në këtë formë siç e thash, pra gjysmë majorancë, gjysmë opozitë, bashkëkryetarët kanë veton. Në që kuptim veto? Se vetoja përgjithsisht perceptohet si diçka negative. Vetoja si garancia që asnjëra nga dy palët, as majoranca as opozita, nuk ja hedh, se më thonë ca palës tjetër. Si, për shembull, partia më e madhe në majorancë bëhet bashkë me edhe me një pjesë të opozitës dhe miraton diçka në dëm të partisë më të madhe në opozitë. Ve veton, partia më e madhe në opozitë, nuk e lë të kalojë kjo. Sepse nuk mund të ndodhë si që ka ndodhur vitin 2000, ku Partia Socialiste bëri konsensus, në thonjë ca, me partit vogla. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nuk ishte Partia Demokratike në 2000-2001. Ishin të gjithë gjoja të pavarur, por ishin të gjithë Partia Socialiste, ose më pas përfaqësues partish të vogla, po jo të Partisë Demokratike. Pra, duhet të them, mos merren vendime që njëra palja hedh tjetrës. As partia më e madhe në opozitë nuk bëhet bashkë me partitë vogla të majorancës, nëse ka, që të vënë në siklet partinë më të madhe të majorancës. Sot Bylykbashi, por ju e dini pretendimin që vjen nga majoranca e cila thotë se ka bashkëdrejtim të opozitës, ka përfaqësues së saj në karriget që janë anëtar aktual të Komisionit të Reformës Gjedhore dhe vërtet ka të tillë, ndonë se ju keni një kërkesë për të zëvendësuar dhe pretendoni që në këtë rast ju jeni shumica që do duhet të bashkëdrejtonte dhe të përfaqësonte shumicën. Nuk ka ndonjë diskutim sot se kush është opozita dhe kush është majoranca opozitës. Se opozita mund të përbëhet nga shumë parti, dakor? Po ku është qendra gravitetit, masa dhe dërmuese e opozitës së tjerë më radhë. Por ajo do të mbyll me një fjali atë që po thoja. Pra vetoja, që është elementi që ka në dorë bashkëkryetari, që besoj se është edhe lufta juaj më e madhe për përfaqësim në këtë komision, ose më saktë për bashkëdrejtim të Komisionit të Reformës Gjedhore. Pra për garancitë që jep ajo, që të mos ndodhin paullsi në komision. Pra kur njëra palë do t'ja hedh tjetrës, nuk bën dot vakis sepse është vetoja. Vetoja është garancia për konsensus. Që do të keni zero besueshmëri dhe garancitë e Angelida Libeja që është bashkëdrejtuesi i komisionit aktualisht. E para herë ne nuk kemi besim tek Partia Socialiste. Një. E dyta, Partia Socialiste ka bërë këtë marrëveshje me Lulzim Bashën, Ali Bej vetëm i përgjigjet kësaj historie. Me dashje apo pa dashje nuk del dot nga korniza e Lulzim Bashës. Çfarë nën kuptoni kur thoni ka bërë këtë marrëveshje? Po thoni që
ka aktualisht një marrëveshje ekzistence për reformën zgjedhore me Spalve? Jo, Partia Demokratike, Partia Socialiste? Ju e that pak më përpara. Partia Socialiste thot, po e kemi bashkëdrejtimin, e kemi bipartizanizmin. Sepse i njohin si drejtues komisionit dhe antar ekzistues. Pra, që do të thot që Rama ka përcaktuar kush është opozita për te. Ata ju thonë në fakt që dje ju e keni përcaktuar vetë, Zotin Ali Beja si përvesuesin tuaj. Atëre, po ashtu si që kemi vendosur, ta shkarkojmë nga i funksion. Dakor? Është drejt e njërës palë dhe palës tjetër. Mos harrojmë një gjë që Ali Beja bashkë me Gjiknurin për 2 vjet ka ndështuar të bëjnë gramin e punës. Minimumi për kaq mund të shkarkoheshin të dy dhe të zëvendësoheshin me të tjerë. Nuk ka rëndësi emri, Bylyk Bashi, dikush tjetër, nuk ka pikë rëndësisë. Ajo që duhet në vizoj është kjo, në 22 vite ka funksionuar kështu si që po themi ne. Si që kemi kërkuar një herë, në urozua e kërkujem për sëri. Në 22 vite ka përbër kjo që propozojmë ne, ka përbër, e tha Odiri para një jave, shembul në nivel rajonal dhe më gjërë, që do të në nivelin OSB-s. Unë kam punuar 7 vjetë, drejtues i zyrës, kam qenë dhe drejtues i zyrës në të zgjedhjeve në OSB. Kam qenë tek negociata e kësaj marrëveshje në vitin 2002. Kam qenë një nga ata që hartuan këtë formulë që është sot, që për fatin tonë të asaj kohe, dhe flas të politikës dhe ata tyre që u morën, funksionoi. Çfarë prodhoi? Në mos gaboj ka 13 marrëveshje të dalë nga komisione bipartizane të kësaj natyre kur flasim për reformën zgjedhore. Nuk e kam bërë më llogarin, po mund të jetë kështu, po mund t'ju them këtë që 2002-2003, pra reforma e parë konsensuale funksionoi. Prodhoi një kod konsensual. PD-ja mori garanci më të mira si opozit, Fatos Nano kryeminist shkoi në samitin e Selanikut që u hap kjo historia e Ballkanit perëndimor për në BE. Shkojmë një material konsensual të jashtëzakonshëm, kodin zgjedhor. Si ishte më i miri, vazhdoi në vitin 2004-2005 reformë zgjedhore përsëri shumë e rëndësishme, përsëri me konsensus, asnjë konflikt. Vazhdoi në vitin 2007-2008 konsensus. U ndryshua edhe kushtetuta më. Në vitin 2012 përsëri konsensus. Tani gjatë gjithë këtij 10 vjeçari 2002-2012 ka ndodhur kjo. Nuk është përdorë kur vetoja, sepse palët donin gjeni zgjidhje me konsensus, merrnin kohë, por nuk grindeshin, por koha i jepte mundësinë gjeni zgjidhje. Por gjithsesi vetoja ka qenë aty për një garanci, për cilën pretendoni ju sot. Është përdorur vetëm një herë vetoja, në fillimin e vitit 2017, kur Lulzim Basha kërkoi që për ato zgjedhje, në fakt e kundërshtuam, e kishte për motiv taktik për të përdorë reformën zgjedhore si mollë sherri, kërkoi përzgjedhjet 2017-s më në pak muajsh bësh gjithë Shqipëria votim elektronik. Ne dinim që nuk ndodhte, kërkuam bashkëkryetarit socialistë asaj kohe me drejt gjykoi unë përdori veten, është hera e vetme që është përdorur. Por gjithmonë ato 10 vjeçare që unë përmenda 2002-2008 ka funksionuar me konsensus. Kush është produkti tjetër? Është produkti, është kodi zgjedhor që Odiri thot është bazë e shëndetshme për zgjedhjet demokratike. A mund të përmirësohet? Absolutisht që mund të bëjmë përmirësime tjera. Por mjafton për të bërë zgjedhjet demokratike nëse ka vullnet. Kur nuk ka vullnet, do ta forcosh kodin. Dakor? Do mbyllësh dhe vrimën tjetër, dhe vrimën tjetër, dhe vrimën tjetër. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme. Që është? Gjatë këti 10 vjeçari që ju përmend, 2002-2012, ka dy rotacione politike me vot, ku opozita ka ardhë në pushtet. Erdi PD-ja në 2005-ën, erdi PS-ja në 2013-ën. Fal një procesi konsensual politik legislativ, që qoj në zgjedhje normale, gjithmonë e më shumë, vinte njëherë, njëra palë, njëra tjetër. Tani, pra, fryti këti konsensus që ka ardhur edhe për mes komisioneve. Dhe vetëm politike, si efekt është, është? Gjithmonë ka qenë komisionet e reformën kanë arë gjithmonë mas zgjedhjeve, që gjithmonë ka pas përplasje mas zgjedhjeve, ka pas krizë politike, mund të këtë pasur të krizat tjera, por komisionet e reformës ka shërbyrë si e tubi që shkarkon të krizën, drenazhon të krizën, e fuste në julli, diskutimi, debati konstruktiv. Por në kësaj radhe, duke se ka ndodhur në invers, ka ndodhur krejt e kundërta. Është pikërisht ky tubi i cili ka shërbyer si katalizator i krizës së madhe që po e mban ende pezull opozitën tuaj. Jo, nuk është kjo, nuk është ky tubi katalizatori, është tapa që është këtë tubi nga Edi Rama. Është profecia juaj në komisionin e reformës zgjedhore dhe bashkëdrejtimit. Është nga Edi Rama. Tani pyetja është, pse Fatos Nano ishte një politikan kaq me vizion, pra për një interes publik,
dhe Edi Rama nuk ka rrinë dot nivelin e Fatos Nanos. Mas 10 se mendoni? Sepse vullneti i Nanos në një pikë caktuar ishte, jo, zgjedhje do t'i bëjmë, do t'i përpiqemi të përmirësojmë, po mundësisht po të jetë nevoja dhe do bëjmë dhe një gjë tjetër, po t'i fitojmë. Po po si fituam, do t'a pranojmë fatin. Në këtë rast kërkohet garanci me çdo kusht për të fituar zgjedhjet. Rama e ka, do t'i fitojmë zgjedhjet me çdo kusht, nuk ka rëndësi standardet. Nëse nuk do kishte qenë kjo devizë Ramës, nuk do të shkonim nga 2013-a ku zgjedhjet u zhduken nga lista e problemeve të Bashkimit Evropian, ku problemet po çini rekomandimet janë kryesisht teknike, se fundi kishte fituar opozita, dakord? Dhe majoranca nuk ankohesh për këtë histori, se s'kishte të ankohesh, dhe sot kemi cënimin sekretit votës. Parim bazë i OSBE-s dhe Këshillit Evropës dhe i Kushtet Votëstor. Cënimi i lirisë votës, cënimi i barazisë votës. Është përdorur shteti që do të thotë është bashkuar shteti me partinë dhe ka prishur fushën barabardojës. Parimi i OSBE-s dhe Këshillit Evropës. Mos ju lodh me parimet të shkelura, rekomandime prioritare do të thotë zgjedhja për bllos. Pse? Deviza e Ramës unë thyë çdo gjë, boll që të fitoj. Më thoni, tani, pse kthe Rame Edi Rama i cili është në mandatin e tij të tretë dhe po mendon për një mandat të katërt lehtësisht të bëshëm për të, ka nevojë për këtë fortifikim përmes kodit të reformës zgjedhore për cilin do duhet të asistojë dhe ndihmojë Lulzim Basha. Ndërkohë që duket se është në kusht e komoditetit dhe një pjesë mirë edhe faliush. Ju a them këtë gjë, pra një gjë është, ne kemi Edi Ramën që një të kuptojnë njerëz, po i bëj këto përqasje që një të kuptojnë diferencë, or pse? Bëjnë të kem pikpyetjen kokë. Po mirë, unë ju bëra krasimin me Nanon, që këy nuk arrin dot. Sali Berisha kryeministër, ndoshta nuk kishte votat impononte reformë zgjedhore, siç nuk i ka sot Rama. Rama nuk i ka votat për 84 vota për ndryshuar kodin zgjedhor. Në fakt ju ka garantuar që janë të gjetshme lehtësisht. Sepse thotë, unë do të dal, kam dalë në pazar, do peshkoj. Kush është peshku që do peshkoj? Lulzim Basha. Edhe grepin. Në fakt eksponentë majorancës këtë e konfirmojnë pas një kompleks. Me grep zero. Që këto vota janë lehtësisht të gjetshme në atë habitat. Kush kujton kur peshkosh në liçenin e Tiranës akoma e di me grep zero mund ta kapësh, mund ta kapësh. E kap. Ju e njihni historikun e pazareve që këta kanë qefti quajnë edhe kompromise. Shitblerja e votave, kompromiset në këmbim. Pra nuk është largë imagjinueshme që edhe mund të ndodhi. 75 plus 3 garantuara, sa i mungojnë Edi Ramës? Pse Ramës i duen, pra vetëm 11 mandate të Lulzim Bashës i bën 84 votë që duen. Që do të thotë? Që do të thotë, pyetja është, qa do t'i japi Bashës në diçka tjetër? Do t'i japi avokatin e popullit apo tjetërën, pra kush është pazari? Kjo është gjë që mund t'a gjem shpejt në. Por çka premtuar ndërkohë, Basha është problemi. I keni dëgjuar katër propozimet që i quajnë vije kuqe e Lulzim Basha? Jeni dakord me ndonjërin prej tyre? Jo, vije kuqe e Lulzim Bashës mund të më kursesh këtu, të lutem, sepse nuk ka, domethënë kryetari i Partisë Demokratike, një prej fragmenteve më të rëndësishme të opozitës. Nëse keni parasysh, vendimi i gjykatës lart ka prishur vendimin e apelit që një këtë fiksion juridik. E kemi parasysh, kemi ndërtuar dhe debate mbi të. Po, dhe që dhe thotë që praktikisht vendimi i gjykatës thotë që është në fuqi vendimi i shkallës së parë që një njëherë. Po, por nuk ka ende një vendimarrje finale që do të hiqte vulën dhe logo Lulzim Bashës. Po, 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 ai që po themë që detyrimisht do të qëndrojë korrekt në martesë. Që qëndrojmë korrekt është, ka një vendim në fuqi që thotë 11 dhjetori, kuvendi 11 dhjetorit është i vlefshëm dhe prjedhoi shkarkimi nga kuvendi 11 dhjetorit Lulzim Bashës është i vlefshëm. Me kaq njëherë kur dalë i vendimi tjetër me kismet zotit. Deri në një vendimarrje finale po qëndrojmë këtu. Tani do them këtë gjë. Të qëndrojmë te reforma. Ajo që ka sot nevojë Edi Rama është o mban këtë sistem që është, ndërkohë që kanë disa detyra shtëpie të përcaktuara që do duhet të çojnë në fund. Minimumi i këtij sistemi duhet kthehet patjetër koalicioni me listë përbërë siç ka qenë, ajo që hoqi në mënyrë të njëanshme. Dakord? Duhet kthehet koalicioni që praktikisht është një listë e hapur e partive. Pra, një kur shkon në voton një koalicion, ti zgjedh partinë që do. Nuk i detyruar ti fuzosh gjitha partitë gjitha në një listë. Jo, unë dua këtë parti brenda këtij koalicioni, unë besoj që këta së bashku duhet vinë në pushtet, por unë preferoj specifikisht këtë parti se ka kandidat më të mirë se sa këto tjetra. Ë, kjo do të jetë liria e zgjedhjeve. Rama e hoqi, edhe pse me këtë koalicion erdhi në pushtet në 2013 me këtë model. Tani minimumi duhet kthehet këtu.
Por, unë nuk du të fare ke ato propozimet e ati beauty contest, ati konkursit bukurisë që ka Lulzim Bashës, do të kushtë nuk mund të më thoni, ju a jeni dakord për listat e hapura, dëgjoni, sistemin proporcional, votën e diasporës dhe votimin e numërimin elektronik. Dëgjoni. Këto janë 4 vijat e kuqe kse radhët Lulzim Bashës. Vijat e kuqe të Lulzim Bashës, po ti fikësh, po ti eqesh butonin, fiket lampa, nuk ka vit kuqe. Po cili është butoni? E ka Rama. Sepse ajo që Rama kërkon është o ky sistem, të cilin me kontributin maksimal Lulzim Bashës në 2017 hoqi koalicionin de facto dhe mori 74 mandate, dhe në 2020 me propozimin Lulzim Bashës që ndryshosh kushtetuta që të futesh lista e hapur, i dha mundësinë Ramës, edhe pse e paralajmëruam, që të hiqte koalicionin dhe Lulzim Basha, që do ishte kryeministër, po të mos bënte këtë gaf epike, siç ka bërë djegën e mandateve, mos hyrën zgjedhje të tjera. Do të ishte kryeministër, po mos ta bënte këtë. Ju besoj që keni dëgjuar që edhe në komunikimet e fundit ende pretendon që mund të jetë kryeministër nesër. Madje po mendon se si do të jetësoj reforma dhe propozimet e tij. Ka shumë veta që kur dalin përpara pasqyrës mendojnë ngjesh që jo para Instagramit dhe ndjekësve të Partisë Demokratike. Po, ky është komunikimi i fundit, dje besoj keni dëgjuar ju. Dakor, se nuk do të hyjë këto detajet. Ndjekësit e Partisë Demokratike në 83 deri në 85% kanë votuar ta kanë votuar ne. Në 14 maj. Po, Lulzim Basha si nuk ka qenë. Si sondazhe, thonjë është 1-2% gjithsej. Ka që ka Lulzim Basha sot? 1-2% të elektoratit Partisë Demokratike? Letë mos japim më shumë vlerë se sa ka që sa sta shumë. Mirë, më qëndroni të propozime. Nuk jeni në sinkron me asnjë prej propozimeve të Lulzim Bashës? Jo, si kontent, si ide. Gjëja parë, duhet bëjmë atë që thotë ose bëhë diri. Deklarata e fundit para një javë thotë, bëni këto që ju kemi lënë detyra. Po ju them, ne mund bëjmë sistemin më të mirë sot. Jo atë që Lulzim Bashës, sistemet zgjedhore nuk janë ato që duan partitë e vogla. Janë shumë të rëndësishme që sistemet zgjedhore mos dëmtojnë partitë e vogla. Por nuk janë ato që duan partitë e vogla. Madje zuhet jetë as ajo që duan partitë e mëdha, se partitë e mëdha mund duan të shkatrojnë, të zhdukin fare. Por çfarë duhet të jetë diçka e ndërmjetshme? Dëgjoni, kjo kërkon një diskutim të hapur, të kujdesshëm për të gjetur një sistem të bilancuar mirë. Ky që kemi nuk është fare i bilancuar. Sot Blyk Bashi ju besoi keni një ide dhe gjykim të qartë. A ka një draft në mos të shkruar në idenë tuaj? Un me sistemin e dorë me nga vitin 96. Dhe pak bëj pra 28 vjet. Kështu që mund të kemi një koncept shumë të nuancuar. Ai që propozon Lulzim Basha si lista hapur është një lloj sistemi majoritar shumë emror. Ne në kërkon kushtetuta sistem proporcional. Nga 98-a deri më sot, ne kemi sistem proporcional. Duhet pa tjetër që të kemi ardhur në këtë pikë dhe duhet të avancojmë ndoshta që zjesit këtë mundësin të shprej. Mund tjetë sistemi majoritar, mund tjetë proporcional. A nuk e quani idealisht përcaktuese të vullnetit të shqiptarve sistemin e hapur? Pra të votohet dhe të shkojnë në listën komode ai që është i preferuar i shqiptarëve. Lulzim Basha është ai që ka qenë kundër para 3 vitesh vitin para 4 vitesh në vitin 2020. Thoshte, nëse bëhet kjo, krimi do ta marrë të fundin e listës së hapur e do ta çojë të parin. Mund të ketë drejtë. Po, një sindrom ngjashme me votën preferenciale. Po, vota preferenciale, se unë duhet të them diçka, pra mos shkrim nga pyetja në pyetje. Vota preferenciale ka shumë të mira, ka dhe pjesët e veta negative. Si që ka vot preferenciale që është majoritari, që ka shumë të mira që e lidhë deputetin me zonën, por ka dhe mundësin që të penetroj krimi. Atëherë, më thoni, ku e shihni disa avantazhin e listave të hapura? Dhe po, edhe njerë, pyetja mund t'ja bëni këtë, kjo lloj diskutimi mund të bëhet me Lulzim Bashën. Pse ajo është një ide gjithsesi? Hiqni një emrin e Lulzim Bashës në propozim. Sepse lista e hapur është vetëm një element dhe jo më i rëndësishmi i një sistemi zgjedhor proporcional. Nuk është pjesa më e rëndësishme. Ka një rëndësi për kandidat, por nuk ka rëndësi për mënyrën si funksionon. Çfarë kemi sot neve? Kemi një sistem i cili prodhon një majorancë absolute votash me duke mos e patur jo, votash në parlament, duke mos patur majorancën absolute të votave nga populli. Pra deformimi është shumë i madh. Ne na duhet një sistem zgjedhor i cili mund të jetë një nga sistemet që thot Komisioni i Venecias të gjitha janë demokratike. Ai sistem zgjedhor i cili
fillon e mban kontroll kryeministrin e radhës. Dhe cili është ideali për ju në këtë drejtim? Nuk ka, duhet ulemi dhe diskutojmë sepse duhet ta gradojmë sistemin që tjetë edhe përfaqësues, edhe të qeveriset, edhe të majnë kontrol të kryeministrin, në përmjet balancash koalicionesh e tjerë, duhet japi edhe zgjedhësit mundësinë që të zgjedhë më shumë. Dhe të ndjeti përfaqësuar? Pra ka shumë elemente. Sot bashkë ju e njihni sistemin dhe formulash në mënyrë ekselente. Pse nuk keni ulur atë? E di që e keni shumë të qartë idenë. Sepse kjo nuk është me Lulzim Bashën, kjo është këtu ulen forcat e mëdha, pra majoranca dhe opozita. 47 deputetë saj kanë kërkuar ndryshimin dhe ne aty ulim duke filluar nga Shtot Odiri, nga që kemi nxjerrë ne në atë librin e zi të zgjedhjeve, që është kontesti dhe dënoncimet tuaja. Se janë çështjet, pra po ju them këtë gjë, ne mbim sot dakord të ndryshojmë sistemin, siç duam të gjithë neve bashkë. Bijem dakord, ngrem dhe gota e shampanjes, dakord. Nëse ai sistem ekspozohet karshia saj që kanë parë zgjedhjet e 2014 majit, shpartalohet çdo lloj sistemi. Nuk e mban dot atë lloj llumi zgjedhjesh që detyroi Odirin thotë një gjë. I kërkon llogari SPAK-ut dhe prokurorit përgjithshëm thotë për keni mos adresimin. Ligjin, keni ligjin i thotë. Keni kompetencën. Duhet hetoni shitblerjen e votës presionin mbi zgjedhjet abuzimi i shtetit. Nuk e keni bërë. Dhe kjo na ka detyruar ta nxjerrim prioritet të parë të zbukurës zbatimit të ligjit. Për llogarisë alternativën më të mirë që nesër do të arrini të uleni në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Bëni pyetje. Që është? Thatë, pse Rama do ta mbaj kështu? Ramës i intereson kjo situatë. Pse duhet kjo asistencë Lulzim Bashës nëse është komodiu? Sepse me këtë histori do të shesi sikur reforma zgjedhore u bë konsensuale. Ka ndodhur një gjë e tillë në vitin 2000 dhe më pas të gjithë u tmerruan nga reformë, u tërhoqën dhe bën këtë që ju them unë. Që ka ndodhur më brapa 20 vite të tjera, nga 2002-shja këtej. Pse Rama qaravitesh në të gjitha kancelarit, kur, jo vetëm Sali Berisha nuk i vjen në diskutim këtë, pra nuk ka qenë kur diskutim kush është bashkëkryetari, kush janë anëtarët e opozitës të tjerë, pra nuk i cakton të ndonjëherë, edhe Sali Berisha mund të bënte, nuk ta miratoi unë Damian Gjiknurin, nuk ta miratoi unë ty Kastriot Islamin, ka qenë një nga bashkëkryetarët, pra nuk ti miratoi ata që do ti, do vesh atë që dua unë. Staja votën dhe pik. Dakord? Pra nuk ka ndodhur kurrë ky debat. Debati ka qenë vetëm për si do ta bëjmë këtë, si do të pengojmë këtë pa ulësi e tjerë. Opozita e kohës nuk ka qenë në kushtet e opozitës tuaj sot. Opozita e kohës ka qenë mas vitit 2009 për shembull, ka qenë ishte e shpartalluar dhe nuk dinte ku ishte. Vinin dhe kërkonin pjesë të opozitës, kërkonin pas shpartalluar dhe e ndar në palë si kjo juaj sot që njëra mban vulën e tjetra e pretendon. Më dëgjoni mua, se më është dashur të merrem me këtë çështje. Vinin pjesë të opozitës dhe kërkonin marrëveshje kundër Edi Ramës. Nuk e bënte Sali Berisha këtë gjë. Thoshte janë sovran në mënyrën e tyre si bëjnë opozitë. Në vitin 2007, Edi Rama blokoi zgjedhjet vetëm për histori certifikatash. Sali Berisha era dakord ndryshonte kushtetutën vetëm që ai ishte dakord aty në zgjedhje. Tani, pse thatë ju i duhet Edi Ramës të lloj zgjedhjesh? Sepse i duhet që të mbrohet nga historia që aty po i vjen, po i afrohet zjarri gjithmonë më shumë për historinë e inceneratorëve, për historinë e Portit Durrësit, për gjitha ato afera të cilat do t'i hapen njëra mbas tjetrës. Janë gati, do vazhdojnë të hapen dhe i duhet për të bërë presion. Pra i votoni se i duhet garancia e amnistisë të pushtetit. I duhet imuniteti gjyqësor. I duhet mundësia që në vitet që vijnë të vazhdojë të emërojë gjyqtar dhe prokuror, të cilët boshllokun e vettingut ta mbushin me këta që magjistratura do t'i marrë dhe pa mesatare. Meqense është ulur mesatarja. Ti mbushi me fidanët e kuq që pastaj ti emroj dhe nëse bie çështja ke këta njerëzit që emruam ne, do të na mbrojnë. Nëse SPAK edhe trupa drejtuese do të jetë kaq e kompleksuar sa tonë. Duke qenë kryeministër do të vazhdoj të bëj presion dhe SPAK-ut e tjerë me radhë, duke vënë në mos shalcin do vë dikë tjetër, nuk ka pikë në rëndësi, do vër dikë do bëj presion. Kjo është historia. Ju ktheni edhe një herë tek produkti i mundshëm i reformës zgjedhore. Besoni ende në një përfaqësim të mundshëm apo thoni se marrëveshja ka mbaruar me syre dhe ky do të jetë produkti final? Alibeja i gjiknuar. Ne jemi të hapur. Kemi bërë një propozim me 47 firma për kompozimin. Jo, ju jeni të hapur, por ata janë të izoluar në tryezën e tyre sepse e quajnë një tryezë të kompletuar. Prandaj ju pyes, si do të reagoni? Cili do të jetë komportimi juaj apo mos po prisni ndërkombëtare sërish? Komportimi jonë është ne do insistojmë që kjo se kjo është dukshëm
Ndërkohë po komunikojmë me ndërkombëtarët. Jemi dhënë të gjitha arsyet. Po komunikojmë me ndërkombëtarët. Po sigurisht. Dhe ajo duke i shpjeguar, ne jemi gati të ulim dhe diskutojmë për problemet. Si do të bëjmë me shitblerjen e votës? Si do bëjmë me përdorimin e patronazhistëve? Si do bëjmë me përdorimin e burimeve shtetërore përfshirë dhënat personale? Si do bëjmë me presionin që ushtrohet mbi zgjedhjet? Si do bëjmë me numërimin, me votën e votimeve? Të gjitha problemet që janë sot në zgjedhje. Do të bëj bashkë, a do të thoni se cili është feedbacku i ndërkombëtarëve për këtë ankesë tuajën për mos përfaqësim në komisionin e reformës? Ata fermerët që hedhin produktet e din shumë mirë që një qeveri që e din që fluturon me votën e tyre, bën kujdes dhe nuk i lë që të hedhin produktin. Merr masa. Nuk i hap derën qumshit pluhur nga Serbia, sepse ka hallin ndërkohë që qumshit është në proteste po derdhej sot. Qeveria nuk e pyet fermerin, sepse i merr zgjedhje duke i vjedhur dhe duke i grabitur, ndodha ajo histori tjetër. Prandaj ka lidhje me hallin e zakonit, se nuk është historia kush fiton çfarë ke betejë për komisionin e reformës zgjedhore. Jo, por është produkti i së gjithës, prandaj ku ju pyet, cili është feedbacku i ndërkombëtarëve për këtë ankesë tuaj të vazhdueshme për përfaqësim dhe pjesëmarrje si kontribut në reformë? Po, ja, po ndërkohë që janë investuar për të kuptuar dhe për të parë kush janë hapësirat në këtë histori, të gjithë e dinë shumë mirë dhe kjo përmbish që e thot Odiri, që ata e marrin dhe nuk e kundërshtojnë dot. Komisioni reformës, thot, ka prodhuar një histori suksesi dhe praktiket mirë dhe presim që të funksionin atë formë. Pra Odiri po i thot, bëjni siç e keni bërë. Si është leximi i tyre për këtë ngërsh tuajin? A e shuajnë edhe ata si majoranca problem mes partive demokratike? Për ta kuptuar, ndoshta nuk kanë ndërmend të investohen sepse Rama i nxorri keq në vitin 2020 me këshillin politik, që ishte momenti kur ata Rama e theu marrveshjen e 5 qershorit. Edhe në atë kohë kishte një komision reforme të bërë në parlament nga Rama me ata që ishin parlament që morën mandatet, nuk i dojgjë mandatet, d'akord? Por, ne si ishim aty, ne kishim djegur mandat, për te, po themi, gabimi të rëndë që mos themi një fjalë, më populore, për djegjën e mandateve, por ne ishim jashtë, ishte fakt. Atëre ndërkombëtarët u përfshin atë kohë, ndoshta nuk do të përfshihen më në atë formë që do të thotë se kanë marrë leksion dhe tashmë janë të zbrapsur nga arbitrimi. Dëgjoni, edhe për po të më pyesësh mua, unë them që është shenjë pjekurie politikës kur ndërkombëtarët nuk kanë nevojë të përfshihen. Po ju nuk po e demonstroni këtë pjekuri politike. Po çfarë lidhje ka? Nuk ka lidhje, ne po i themi hajde bëjmë reformë siç ju individualisht. As ju si palë kanë për të gjithë kasën politike që duhet ulet për të negociuar. Ajo që po them unë është. Ne jemi të gatshëm të debatojmë për si do vëmë rregullat e reja. Por nuk kemi punë fare se ka Gjiknuri, Çuçi, të si këtë të duan ata nga krahu tyre, ne nuk hym fare në diskutime çka kanë bërë ata në zgjedhje, ne na duhet si do zgjidhim rregullat. Po, por në pikë pyetje nuk është toleranca juaj do të bëj bashkë dhe ju jeni ndërgjeshëm për këtë. Kjo është e rëndësishme. Pra nuk është toleranca jonë, është intoleranca e Edi Ramës që ka ndërmend çfarë doi. Ose ka fakti që Edi Rama ka një opozitë që e njeh si përfaqësuesin e këtij. Pra, ai, pra neve, ajo që thoni ju është, Edi Rama përcakton kush është opozita. Ka vendosur kush duhet të jetë opozita me vul, pra, ajo zyrtarja, edhe pse gjykata thotë gjë tjetër. Edhe pse ju thatë që gjykata aktualisht edhe gjykata në leximin ka pezulluar dhe do të presim vendimin final. Ka përcaktuar ai se kush është drejtimi i grupit parlamentar, ne kemi zgjedhur një drejtues të grupit parlamentar. Po Edi Rama se kush duhet jetë, dhe tani thot dhe reformë zgjedhore, ne dim ne kush është opozita, pra opozit më kukull se kaq nuk bëhet dot. Po gjithë e din që kjo nuk funksionon. Ky është e kompliment për opozita në Luzin Bashkës. Dhe gjoni, unë do mund të them diçka dhe më të fort, nuk e di nëse është kompliment apo jo, po jo, ishte pyetje, nuk ishte konstatim. Që të tituar dikuj që është kukull, është në politikë nuk është e lehtë. Sepse mund të jesh i vogël, po si kukull. Nuk më përgjigjet si do të komportoheni nëse marrëveshja është ekzistente me spalve. Dhe jemi, produkti i reformës zgjedhore do dalë prej kësaj tryeze që është aktualisht në funksion. Të keni bindjen që ajo që kërkon Rama është ajo që tha me 31 dhjetor. Ai tha unë do kërkoj shumicën numerike në parlament. Që do thotë unë do gjej votat me Lulzim Basha. Askush tjetër nuk e. Po këtë u tha pa kompleks. Që do të gjej votat dhe 84 votë që nuk është kjo mision i vështirë për majorancën. Një gjë do të kuptojmë. Arroganca pikrisht një mungon kompleksi arrogancës.
mund të ketë dhe butallokun brenda, arroganca. Mund të ketë edhe maskarallokun, po përmend dy terma popullor. Pra mund të ketë të dyja bashk. E quhet arrogancë. Kurse ne po flasim për arsyen, për atë që kur ishte Rama në opozit, i garantohesh pa diskutim. Nëse nuk ka arsye dhe ka arrogancë, dhe ky do të jetë produkti, çfarë ndodh me ju? Ta bëjmë një herë të ecim përpara. Pra ne kemi me 6 shkurt kemi një mbledhje që me kërkesën e Enkeleda Libeajt, një nga kërkesa ishte na merrni masa që mos ta prishim mbledhjet. Janë përjashtuar deputetët. Sepse Zoti Libeaj mungon kur ka kërcënim për prishje fizike të komisionit të reformës gjendore. Pra u arrit objektivi i Libeajt, që të përjashtonte kolegët e vet të opozitës, sepse për shembull unë jam një nga deputetët që janë përjashtuar për 10 ditë, pra nuk mund të jem dot me 6. Sepse jeni përjashtuar për shkak të protestës. Sepse po mbaja, sepse protestoja me një pankartë pa folur. Dhe kjo është edhe pyetja ime radhës. Dhe kur deputetët e opozitës largohen në grup në mënyrë ndëshkuese, sepse protestojnë me pankartë në dorë, do thotë që ka ardhur fundi atij parlamenti. Nuk diskutohet ajo që thoshte Komisioneri Fylle i Ramës, sepse kështu dihet që Komisioneri Fylle bënte çfarë donte Rama në 2010-ën. Thoshte po i ngushtohet hapësira e frymëmarrjes së opozitës. Ktu po zhduket jo hapësira, po zhduket opozita nga parlamenti dhe dhe duhet kuptojmë ku jemi në çfarë derexhe e kam rrit. Pra kur vendosen rregulla si kamp për qëndrimi për opozitën në parlament, sigurisht me ndihmën dhe ose me justifikimin e kërkoi opozita këtë gjë. Me datë 6, kur mbledhet komisioni, ju realizua kërkesa Alibeajt që mbledhet bëhet fizike, sepse deputetët opozitës u përjashtun dhe nuk do lejohen nga gardha ty në as tek ndërtesa e parlamentit. Jo vetëm kaq, po me datë 8 ju e tha, do ketë një votim, ne presim t'i thrasin mendjes. Të kërkesës së 47 deputetëve ku jeni edhe ju. Pra, ku bashkë maksimumi me gjithë veten e vet, bën 11 veta, ne jemi 47. Jemi pjesa tërmuse e opozitës. Dhe Rama vendos të mbaj këtë. Tani, ka shqiptarë që se ka kuptu që një edhe një bëjnë dy, që këta të dy e kanë bërë marrëveshjen për këtë gjë. E rëndësishme është ta kuptojnë këtë gjë. Konsiderojmë se shqiptarët e kanë kuptuar dhe më dilni këtu, meqense ndryshimet e njashme të rregullores kanë mundësuar që deputet serioz si puna juaj, të cilët mund të përjashtohen lehtësisht për 10, 20 edhe më shumë ditë nga aktiviteti parlamentar, madje nga çdo lloj aktiviteti institucional, edhe nëse protestojnë me pankartë. Serioz në parlament. Mirë. Të gjithë ju i konsideroni, unë i komplimentova ju. Mund të përjashtoni edhe vetëm për një protest me pankartë. Atëherë, a besoni se sensibiliteti mjafton të përfundoj këtu dhe ju të zgjendni mënyra tjera për të bërë opozitë? A duhet të ndryshoj aksioni juaj në parlament? Aksioni jon, pra ne po shkojmë, pra ne nuk po themi që po bëjmë thjesht zhurmë dhe po ikim. Ne po kërkojmë gjëra konkrete, kërkuam komisione hetimore. Kërkuam komisione reformë zëvore. Ju e dini që këto janë histori të mbyllura që mazhoranca u ka vënë kapakun. Dëgjoj, më nuk kanë të mbyllura. Ligji për komisionet hetimore parlamentare ka ndryshuar dhe po ju thon urdhëroni kërkoni komisione hetimore parlamentare. Ajo që po kërkonim ne ishte komisione hetimore, ligji ishte në fuqi, e tha Komisioni Evropian. Sa i mohohet një drejt kushtetuese, ligjin e kanë fuqi. Do ndryshojmë ligjin, thoshte. Po ligji ndryshohet. Tani e pam, është një rregullore tjetër kampi për qendrimi. Nuk është kod penal. Ajo që propozoi në kryetari e parlamentit që kishë marrë detyrën, i kishë thënë, merë dhe bëj një kod penal për komisionet hetimore. Jo, nuk është. Ajo thotë që ka referencë nga Bundestagu Gjerman. Tani, formulën e komisioneve hetimore që është tashmë ligji i ndryshuar. Tani, i ke thuaj këtë gjermanëve, dhe jo, zën... po a them ju që besoj një shumë mirë propozimin. Ti e ki t'ja thotë këtë gjermanëve dhe zën me hu gjermanët. Se komisionet hetimor në Gjermani e në vendet tjera është një nga gjërat e forta që ka parlamenti. Për tani unë do t'ju marr një shembull. Ne kemi kërkuar 8 komisione, do marr një tjetër të ri. Mua më intereson shumë që të marrë dhe të çojnë në parlament dhe të bëjnë një hetim të thellë për të gjithë skandalin e madh të përveç Portit Durrësit që kemi kërkuar, për rindërtimin. Korrupsion gjigant. Rindërtimi pas tërmetit. Pa fund. Shpërdorim parash se nuk e sfidoni mazhorancën tani me ligjin e ri. Tani ç'a do thot? Ju a them unë se si do të vdesi. Një form për të bërë opozitë aktive pa bërë protestën. Ju a shpjegoj që ta kuptojnë shkurt derisa të keni ju. Po sepse jemi në limitet të kohës dhe kam dhe disa pyetje tjera për ju. Që të merret prova duhet që ta marrin ekspertët. Ekspertët e komisionit deri më sot është Secila Pal, vë ekspertin e saj.
pra qon Partia Socialiste vetin, Partia Demokratike vetin, e tjerë me radh, dhe miraton komisioni. Jo, sot du tjetë me 2 të tretat, që do thot, gjdo ekspert du tjetë pëlqimin e PS-s. Duhet kaloj në filtrat e komisioni. O je i PS-s ose nuk je. Po nuk pati ekspert nuk ka komision, sepse vetëm ekspertët si pas ligjit kanë të drejtën të marin provat. Nuk mund të cilin më deputetet si që cilin derim sot provat në komision, por duhet administrohen për e këtyre. Jo vetëm kaq, po provat që meren duhet pranohen me vot, sot çdo provë pranohesh, më pas arrish në konkluzione. Duhet kaluar në vot për të llogaritur. Duhet kaluar në vot që do thotë i refuzon të gjitha provat dhe në fund fare komisioni me të vetuar bosh. Gjithsesi, kjo është pretendim dhe teori. Sfidojeni në praktikë. I thonë ti heqësh spalcën. Sfidojeni në praktikë. Kërkoni një komision etimor parlamentar për rindërtimin. Ata që po na dëgjojnë që këta janë duke bërë këtë gjë. Pra komisionet etimore do të zbrazin palcën, do të heqim dhe skeletin. Dhe është një copë mish atje që nuk vlen për asgjë. E kemi dekoduar draftin me nënkryetarin e parlamentit që ka qenë një prej kontribuesve kryesore. Ju ka thënë se sa mirë ka bërë atë rregulloren e kampit për qendrimit. E vëjmë dhe për kapo kampi dhe kemi zgjidhur problemin. Gjithsesi çfarë mbetet opozitës mun, me një ligj të ndryshuar? Na lind të sfidojë majorancën duke kërkuar komisione të reja. Ne në siç kemi komunikuar me ndërkombëtarët, një material, pra edhe kërkesa jonë është bërë prezente të gjithë ndërkombëtarëve. Ne po kërkojmë kontribuojmë në Komisionin e Reformës Zgjedhore që prodhon politikën e 10 viteve të ardhshme. Pse? Sepse janë zgjedhjet. Ashtu si kërkojmë edhe këtë gjën tjetër. Tani, nëse kjo do të refuzohet sërish, dhe do vendosim se çfarë si do shkojmë më tej. Se mos harrojmë gjë. Sikur këto të zgjidheshin, ne kthehemi në normalitet në politikë. Ne kemi thënë gjë në parlament. Fakt, kështu jeni zotuar. Po po të ndodhin, ju do ta shihni. Megjithëse keni marrë mohim në komisionin. Ju do ta shihni nëse ndodhin, pra komisionet timore dhe reformë to mbyllen. Po çfarë nëse nuk ndodhet në Dyblyk Bashk? Nuk kthehet normaliteti për jetën. Çfarë nëse nuk ndodhet? Lideri i opozitës është i arrestuar pa prova. Nuk ju ka. Ju jeni në kushtet e një deputeti përjashtuar sot. A besoni se opozita duhet të vazhdojë të vetë mjaftohet vetëm me cikël përjashtimesh dhe me këtë protestë në parlament? Imagjinoni pak Edi Ramën kryetar opozite në burg, ta fuzë Sali Berisha në burg. E kuptoni? Unë nuk dua të imagjinoj asnjë kryetar, as opozitë, as majorancën në burg. Do doja mos kishte arsye. A e dini pse kundështonte Edi Rama dhe kam negociuar me ndërkombëtarët unë personalisht në atë kohë? Pse kundështonte në vitin 2012 heqjen totale të imunitetit, pra edhe lejen për arrestim nga parlamenti që ishte krejt. Pra, mos kishte asnjë pengesë sot për spakun, për të arrestuar këtë donte. Dakor? Jo për të tutur se atë nuk ka pengesë, po edhe për të arrestuar. Pretendimi i tij me opdatin e ambasadës së bashkuara, me Uralisin e Bashkimit Evropian dhe me zyrën ligjore të SBE-s, ishte po Sali Berisha do të heqë se do të arrestojë deputetët të opozitës. Dhe me kërkesën e tij u negociua dhe u ra dakord që të ruhet pa prekshmëria e deputetit. Pra, imunitet nuk ka, hetohet, por nuk mund të arrestosh pa lejen e parlamentit. Tani edhe këtë e shkelën, nuk pyetën parlamentin fare. I hoqin dhe drejtën e fjalës për komunikimit pa pyet parlamentin dhe në këtë situatë ku drejtësia është spaku, po në fakt drejtësia duhet të jetë gjykata, po gjykata nuk mund të jetë e pavarur se është spaku që e përgjon gjithë ditën se ç'bën gjykata e ka me ligj kështu, do të thotë që ne e kemi mbyllë të gjithë historinë në një instrument i cili është kthyer në armë politike, armët politike çarmatosin. Zotë Bilyk Bashi, me qënë se më përmëndot liderin e opozitës i cili sot është në arrest shtëpie, a besoni se ka kondicionuar të bërit opozit nga rithemelimi fakti që ajo është në arrest shtëpie sot? A ju ka kufizuar në një aksion vetëm solidariteti poshtë balkonit Sali Berishës dhe prandaj flasë për vetë mjaftu e shmëri? Ajo është për te solidaritetit, që është gjëja më normale, të se bëjmë dhe një dalim. Edi Rama i qëj gjithë deputetet për bëhë solidaritet për palatin e deputetit, kështë bëhë palatë që ishë zanë rrugën deputeti... Gjithësi, nuk po e para gjukoj aftër, po temë për izolimin e aksionit. Kurse ne kjo është veprim politikës, lideri, kryetari i partisë i zgjedhur, lideri opozitës, është arrestu pa drejt, pa prova, sigurisht që është solidaritet është minimal, pa isë solidaritet. Ajo është tashmë, po demonstrohet gjithmonë, më shumë, ne dim dhe efektet që prodhon më tutje se sa aq. Përveç vëmendjes që të rregjë tjetër. Po pyetja ime është për centralizimin e aksionit aty. A do duhet ishte edhe jo vetëm aty? Edhe sigurisht. Sigurisht që veprimi i Edi Ramës është i targetuar për të goditur pikërisht organizimin e partisë. Sepse Sali Berisha është kryetar. A e doni motivacionin zë me figurë, hapni, këtu kemi qene,
në këtë studio kemi qenë, kur para rreth një muaje, kur nën kryetaria e parlamentit, në mbledhjen e këshillit të rregullores dhe mandateve, ipte motivacionin që duhet ta thoshin prokurorë po se thonin dot. Sali Berisha duhet arrestuar sepse grumbullon dhe na sjell njerëzit tek parlamenti. Ky është arsyeja. Nuk duhet arrestuar se mund tiki. Jo, na vjen këtu thot. Pra, ky është qëllimi. Do gjejmë në rrugë, sigurisht. Ditën e shtunë mbledhet këshilli kombëtar i Partisë Demokratike për diskutuar dhe për gjetur forma tjera, për të vazhduar, për të hapur sa më shumë frymën e protestës, për të sensibilizuar sa më shumë qytetarët. Dhe ata që nuk dalin protest, po thonë, kjo nuk duron më, nuk mban më. Por gjithsesi u flisi për mosbindje civile dhe besoj se do duhet t'i bindni edhe ata. Tani po ju pyes, ndoshta një faktor pse nuk keni kredibilitetin e mjaftueshëm është që po thoni që jeni drejt finalizimit të bashkimit edhe me një grup të papërcaktuar që është ai Gazmend Bardhit, por nuk po ndodh ky lloj formalizimi. Po prisni vetëm kthimin e tij nga Shtetet e Bashkuara apo nga ngërçet të tjera në mes. Mos ndoshta kjo vizitë nga ku zoti Bardhi sot thoshte që zoti e bekoft Amerikën, aleanca jone e padiskutueshme në çdo aspekt, po e mban larg Bardhin nga rithemelimi. Nuk ekziston asnjë këtë lloj që duhet vi X apo Y-i, pastaj ndodhi ndodhi. Jo, X apo Y-i, po flas për Gazmend Bardhin. Deputetët e Partisë Demokratike së pari ka një veprim disa mujor të koordinuar të grupit parlamentar. Më fundit është kjo shkresa që thamë. Pra të gjithë deputetët kanë marrë një vendim për të gjithsesi, jo shkriri edhe atashimi plot, më gjithë solidariteti ka qenë i kondicionuar në aksionin tuaj. Dëgjoni, ka deputet të cilët janë shkrirë me Partinë Demokratike, kanë qenë kranë në Lulzim Bashës, kanë qenë bashkë për Gazmend Bardhin, me 11 orë. Edhe Gazmend Bardhin, ju e dini, nuk e një Sali Berishën si kryetar të rithemelimit. Kjo është opinioni ti, individual. Po që besoj se është një barierë në këtë drejtim. Ajo që nuk besoj që është barierë kjo histori. Ajo ka thënë, unë mendoj këtë, unë mendoj një gjithë të këtil, madje e ka ndryshuar terminologjinë gjatë kohës, edhe deputet tjerë. Ajo që ka rëndësi është që të gjithë se dinë që Sali Berisha është kryetari i Partisë Demokratike. Sepse kanë votu njerëzit, kanë votu antarët e partisë. Dhe ka një element që është shumë i rëndësishëm. Ne kemi vënë rregulla për sa në përket. Që ne në pas një viti ne do të drejtohemi shqiptarë por para do marrim mbështetjen e antarësisë tonë. Për këtë kemi vendosur votën. Dhe ky element statutor nuk ndryshon dot. Ose duhet gjetur diçka më mirë se kaq, po nuk mund të ketë pazare për këtë gjë. Dhe ajo është procesi që po bëjmë ne, është që pikërisht të gjejmë mekanizmin se si deputetët të gjithë, jo vetëm bashkohen si grup, se grupi është vetëm një pjesë. Pjesa më e madhe është Partia Demokratike. Grupi është një organ i Partisë Demokratike. Partinë Demokratike drejtojnë organet e veta, është Kuvendi Kombëtar, Këshilli Kombëtar, Kryesia. Ky proces bashkimi është në negocim dhe po pritet formalizimi, sepse kështu janë indicet e fundit informative nga eksponentët tuaj. Domethënë, ky formalizimi është i jep një peshë më të madhe se sa ajo që është më e rëndësishmja. Ne kemi deputet që janë në këtë grupin këtej, do të ta qenë jo dhe atë grupin tjetër, ndërkohë që ne po funksionojmë gjithë bashkë, të cilët kanë vota, janë të aftë të mbledhin vota atje, kush më shumë, kush më pak, kanë reputacionin e tyre, nuk ka diferencë kujt e me X-in apo me Y-in, të cilët demokratët i presin krah hapur. Urojmë tjetë kështu, ndoshta ka ndodhur një shkrirje naturale që ne nuk e perceptojmë dot akoma si publik. Dgjoni, shkrirja, dgjoni, publiku shkrirje në kupton ditën kur vinë zgjedhjet. Sepse media do bëjnë një gjë. Duke mbajtur debatin e bashkimit, në fakt janë duke mbajtur gjallë teorinë e ndarjes. Duhet të demonstroni praktikisht të kundërt, të themi në limitet të kohës. Edhe një herë, atë ne i marrim neve vendimet tona për të ecur përpara për të thënë X-i do të jetë në këtë funksion, ky do të jetë në funksion sepse me votë vendosim kështu. Kurse ajo që nuk duhet të ketë ekuivok është vota antarësisë është ajo që përcakton kush jemi ne në raport me shqiptarët kur ti drejtohen për të votuar. Sot për Bashkë për fund sot kemi parë një riaktivizim të Ilir Metës, i cili kuazi është vetë ofruar për një negocim ose negociator për bashkimin e opozitës. Madje ka folur edhe për nevojën e një kandidati konsensual që shkon përtej emrave opozitare, me sa duket edhe përtej Ilir Metës dhe Sali Berishës për kryeministër të ardhshëm. Unë besoj që kushdo nga drejtuesit e partive opozitare e ka për detyrë, jo vetëm ka të drejtën, që të kontribuojë me ide në atë që është bashkimi i opozitës në atë që do të jetë qeveria pas 2025.
Nëse kjo vjen në përmjet një koalicioni zjedhor, apo vjen në përmjet një koalicioni politik, që ajo është më rëndësishme është, ne të gjithë sot, duhet arrim në vendimarjen për kryer një koalicion politik. Koalicioni zjedhor është instrument, nuk është qëllim në vetvete, është instrument për të arritur qëllimin, për që të gjithë ne të shkojmë drejt ajo që është fitoria. Nëse kjo do të thotë të nxjerrësh kryetar atë kandidatin për kryeministër sot, apo ta nxjerrësh më vonë, të bësh një koalicion zgjedhor apo një federat politike, ajo që është më rëndësishme është që kur të vijë ditë e zgjedhjeve, kur të vijë rezultati zgjedhor, Edi Ramës t'i bëjnë pas të gjithë dhe të formojnë qeverinë dhe ta drejtojë opozita. A jeni dakord që do të ishte kredite shtesë dhe ndihmues për opozitën që emri për kryeministër mos jetë Asir Meta dhe Sali Berisha? Ekziston opinioni që kjo është avantazhuese, ashtu siç ka opinione të tjerë që mund të jetë një lloj kurthi për të dëmtuar figurën fituese, e cila mund të dalë çik më vonë se sot. Mund të jetë e suksesshme, ajo që ne duhet të kemi busull në kokë, nuk është klishet dogmatike, por pragmatizmi politik dhe elektoral që na çon fitore. Nëse duhet ta bëjmë mas 6 muajsh këtë që thuhet, dhe kjo na çon fitore, do ta bëjmë atëherë. Nëse duhet ta bëjmë sot, e bëjmë sot. Kjo është vendimarrje sovrane e partive, jo vetëm një partie, po gjitha partive të opozitës. Sulej Brykbashi, unë ju falenderoj që ishte sonte në debat. Të nderuar shikues, ne shkëputemi për pak sekonda publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë të debatit edhe për mbrëmjen e sonte me një panel tjetër diskutimi. Të nderuar shikues, ne rikthehemi transmetimit në pjesën e dytë të debatit. Partia e Lirisë ka mbledhur sot pasdite komitetin drejtues kombëtar. Në një fjalim të gjatë për situatën social-ekonomike në vend, arsimin, shëndetësinë, bujqësinë, si jemi në krahasim me vendet e rajonit, Ilir Meta dha edhe mesazhe për aktualitetin politik, por doli edhe me mesazhe për situatën në cilën ndodhet sot opozita. Drejtësia e re akuzoi se vijon me dirigjim nga kongresit e partisë, foli për një plan me njerëz të ri, konsolidimi i opozitës themelore dhe Meta u ofrua që të nxis konsensusin në opozit për të bashkuar e fituar edhe zgjedhjet e ardhshme. Po ashtu ai apeloi për një kandidat për kryeministër me mbështetje sa më të gjerë politike e shoqërore në zgjedhjet e ardhshme. Për këto, por jo vetëm, diskutojmë ne në panelin e radhës në debat me të ftuarit tan. Na bashkohet nga Partia e Lirisë zoti Indrit Brejmllari, mirëmbrëma dhe mirësevini. Me ne për të ndihmuar për analizën do të jetë zoti Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma mirësevini, zoti Lutfi Dervishi, mirëmbrëma, zoti Afrim Krasniqi, mirësevini në debat. Por para se ta konsiderojmë të hapur debatin, ndjekim një pjesë nga fjala Metës dhe rikthejmë në sërish. Objektivi vetëm i qeverisë nuk është të zhvilloj vendin, por të dëmtoj dhe dobësoj opozitën dhe opozitarizmin, duke investuar parat të jashtëligjshme për përçarjen, blerjen apo kapjen e saj, siç ka ndodhur në të kaluarën, duke shkatruar institucionin e zgjedhjeve, si dhe duke përdorur politikisht instrumentet të verbra të pushtetit gjyqësor dhe hetimor. Nuk garantohet përfaqësimi i opozitës së vërtet në mënyrë të plotë në bashkëdrejtimin e komisionit dhe në përbërjen e tij në bazë të parimit të proporcionalitetit, që është një parim i fiksuar në rregulloren e kuvendit dhe një drejtësia e re i merr direktivat nga tribunat e kongreseve të rilindjes. Ndaj denoncimeve të faktuara dhe të paraqitura nga persona publik dhe politik, nuk i merr në shqyrtim, por shpifjet e çdo ordineri të paguar nga qeveria i jeton rrufeshëm. Kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, pas një akuz, izolohet në arrest shtëpie, ndërsa të gjithë e din se destinacionin e klubit sportiv Partizani në kompleks ndërtimesh nuk mund të akthente as kush tjetër përvese ati që është i inamëruar me betonin Edi Rama. Edhe kur faktet, dokumentet dhe provat për korrupsion e qeverisë ulërin, si në rasin e mega aferës inqeneratorve, askush nuk guxon t'i përmend emrin Edi Ramës dhe Erjon Veliajt nga SPAK-u. Partia e Lirisë është e gatshme të kontribuojë konsolidimin e mëtejshëm të opozitës. Është e gatshme të nxisë çdo lloj konsensusi në mënyrë që opozita të ketë një ofertë politike sa më të besueshme përballë qytetarëve shqiptar për t'u kthyer atyre qeverisjen e përkujdesur dhe llogaritëdhënëse për t'u dhënë shpresë të larguarve për t'u rikthyer dhe për të shpejtuar integrimin në Europë, duke fituar kështu dhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Partia e Lirisë është e vendosur që në funksion të këtij qëllimi të mirëpresë çdo kontribut nga brenda dhe jashtë politikës, që do t'i shërbejë një konsensus sa më të gjerë. Pjesëmarrja e përfaqësimit
sa më të plot forca opozitare, duke filluar që nga votuesi thjesht e deri në nivelin e opozitës, nëpërmjet zgjedhjes apo përzgjedhjes së një kandidati për kryeministër që do të gëzonte një mbështetje sa më të gjerë politike dhe shoqërore. Sot Bremari po e nis me ujujeni në kryetari Partisë Lirisë, kishte një pjesë të parë të sotme e cila ishte pa prezencën e medjave, pra pa transparencë për publikun. Kishit vendimarrje në ato momente? Para është e qartë që çka ndodhi në mbledhjen e Komitetit Drejtues Kombëtar, pikërisht mesazhet e Zotit Meta për pikë parë për vendin, për ekonominë, vizioni i tij për të zgjidhur këtë çështje dhe pasaj angazhimi i Partisë Lirisë për sa i përket konsolidimit, forcimit të opozitës, por dhe për të pasur një program të qartë për fitimin e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Çështjet me dyert të mbytur kanë qenë tërësi çështje organizative që nuk besoj se janë çështje mund të kenë interes për opinionin publik, kanë qenë çështje të përgjithësisht që kanë marrë deleguarit në përqafje dhe çështje që kanë ndikuar kryesisht me konsolidimin e rolit të Partisë Lirisë në shoqëri, në njësi të ndryshme të vendit, por dhe duke i dhënë dhe një rol më të madh anëtarëve të këshillave bashkiake. Besi që thelbi është i qartë. Dhe Bremari, pse rikthim Ilir Metës në aktivitet në një moment si ky? U duk sikur kishte marrë misionin e ribashkimit të opozitës me një lloj kompleksi për të treguar që marrëdhëniet janë aty ku janë lënë në fakt. Pavarësisht se kishte një lloj paragjykimi për ftohtësi marrëdhënies, sidomos me palën e rithemelimit. A ishte ky misioni ose mesazhi kryesor i ditës sotme? E para është e qartë që zgjedhjet e 14 majit prodhuan një realitet tjetër për opozitën për sa i përket pushtetit lokal, sepse ne po përfaqësuam në këshilla bashkiake. Pra ne ishim jashtë institucione, hymnë institucione. Kjo është një mesazh i cili pavarësisht rezultatit zgjedhjes është mesazh pozitiv për qytetarët, tani ato kanë zërin e tyre. Nga ana tjetër besoj që pas 14 maj ka pas një moment reflektimi për të reflektuar mbi mënyrën e pozicionimit të forcave politike në vend, por dhe një mënyrë e cila besoj ka shërbyer gjithë për të konsoliduar qartësinë ton për sa i përket funksionimit të opozitës. Unë gjykoj që këto momente refleksione që është marrë nga kjo periudhë reflektimi po e quaj. Besoj që këto momente gjykojmë që është e rëndësishme për një konsolidim të çdo faktori opozitar me qëllim që të bëhet për thjesht përballë këtij qeverisës dhe këtij regjimi i cili po thellohet gjithmonë në palishmëri, ka nevojë për një konsolidim të rolit opozitës, por megjithatë ka nevojë për mesazhe të qarta që shkojnë drejt për drejt tek shqetësimet e përditshme të qytetarëve. Po të dëgjojmë me vëmendje fjalën e Zotit Meta, pjesa e parë e fjalës së tij ka të bëjë pikërisht me ekonominë, bujqësinë, integrimin evropian dhe zgjidhjet që jepen në këtë drejtim. Pra, dalja në publik e sotmja për prezantuar dhe alternativat tuaja, ishte krejtësisht autonome apo kishte një koordinim paraprak edhe me pjesën tjetër të opozitës për cilën flisni që do të shkoni në ndihmë? Ne jemi në koordinim me gjithë Frontin e Bashkuar Opozitar. Kemi qenë komunikim të vazhdueshëm për aksionin opozitar, sigurisht ka rraje mendimesh, ka alternativa, ka propozime të ndryshme, po gjykojmë që tani më kemi hyrë në një fazë, po themi të nxehtë situatës politike në vend, ku opozita nuk e ka më shansin të gabojë për sa i përket konsolidimit të saj dhe aksionit të saj për të sjellë që të jetë nesër në qeverisjen e vendit. Ndaj në këtë drejtim kërkohet bashkim energjisht, kërkohet një vizion i qartë, kërkohet një konsolidim i çdo faktori opozitar, qoftë politik dhe jo politik. Por mbi të gjitha kërkohet dhe një qasje tjetër ku gjithë cili të lëshoj pak nga pozicionet time, që dhemi të kemi një përfaqësim gjithë përfshirës, një përfaqësim i cili të rreqë sa më shumë qytetar drejt një platforme fituese në zgjedhjet e ardhshme. Oferta Ilir Metës për të negociuar për bashkimin e opozitës ose për të negociuar mes tyre, ka qenë një kërkesë që vjen nga pala si nevojë apo një ofrim juaj vullnetar? Jo, unë besoj që partia e Lirisë, Zoti Meta, ka qenë gjithmonë aty për të konsoliduar dhe për të dhënë kontribut rolit të opozitës. Ajo çka është e rëndësishme në komunikimin publik të Partisë së Lirisë, që partia e Lirisë nuk është një forcë politike që pengon, po themi, apo i vë kushte, po themi, aksionet opozitare. Ne kemi një qartësi tonë veprim. Ne jemi përballë këtij qeverisjes. Ne e dimë shumë mirë që përballë kemi me një regjim i cili ka të gjitha pushtetet. Dhe përballë këtij regjimi nuk mjafton thjesht një individ i vetëm apo një forcë politike. Duhet një bashkim sa më i gjerë opozitar për të përballur dhe sigurisht duhet tani më që faktorët opozitar të veprojnë me zgjuarsi, të lexojnë mirë votën, të lexojnë mirë votuesin me qëllim që të shkojmë vërtet tek fitoria e opozitës, që nesër të përfaqësohen interesat e një shoqërie shumë të gjerë pra, dhe të rikthehet në vend një vullnet i mirë apo kërkesë. Jo, nuk është besoj, kërkesë është një vullnet i mirë për të çuar gjërat përpara. Unë besoj që Zoti Meta gjithmonë
si faktor politik në vënd, ka qenë pjesë e zgjidhjes së shumë krizave në vënd. Unë besoj që gjatë drejtimit LSI-s, LSI-a ishte një forcë politike e cila siguroi rotacionin politik në vënd. Të shohim cili do të jetë kontributi kësaj rande, por le ta hapim debatin për të gjithë. Gjithë kontributi është pozitiv në këtë drejtim. Sot Evangjeli, cila ishte rësia ose lajmi nga dalja e Ilirmetës sot për ju? Rikthimi i Ilirmetës. Domethënë ka një disbalanc mes asaj që do të duhet të bënte në vjet përgjithshme, në vjet qetësia. Kur ishte president dhe lufta, sepse ne me këtë term operojmë sot për politikën e përditshme, që është kryetari i Partisë së Lirisë. Janë dy role të cilat luhen nga e njëjti njeri, po në mënyrë të ndryshme. 14 maj, që ishte sprova e parë e madhe e bashkimit të opozitës, për fatin e mirë të Partisë Lirisë edhe në ciklin dhe flamurin e saj, dështoi si formulë, jo për fajt të Ilirmetas, dështoi gjithë opozita dhe rezultati ishte gati traumatik. Kjo për një arsye e cila nuk ka të bëjë thjesht as me matjen e forcave, as me mënyrën se si u sollën ato ndaj njëri tjetrit, apo oferta që i dhan votuesit, as me deformimin e zakonit të zgjedhjeve, me 1001 probleme tona. Por ka të bëjë me një marrëdhënie shumë të çuditshme mes pozitës dhe opozitës. Edhe njëra dhe tjetra e shikon palën përballë si alibi. Majoranca e shikon opozitën si destruktive, si shkatruse, si penguese të ecjes përpara të vendit, destabilizuese, e dalja është institucioneve që se alibi për mungesën e sukseseve të veta, po opozita? Ndërkohë që opozita e shikon majorancën si të shitur, her vla, her bagjanak, kunat, kollovar tek Vuçiqi, her të korruptuar deri në thembrat e këpucëve, apo që çdo lek që hidhet në këtë vend thjesht vjedhet. Domethënë e pikturojnë njëra tjetrin me ngjyrat e djallit. Dhe kjo i ndalon të dyja palët të bëjnë politik. Ka një fat mirë, në fakt, dhe ky është për shqiptarët, e vetmja gjë që i bën bashkë ato të dyja është pakënaqësia e thellë ndaj spakut, ose më saktë ndaj reformës drejtësi. Me sa po e kuptoj leximin tuaj, se për spak do kemi shumë minuta për diskutuar më vonë. Ilirmeta nuk doli sot për të ribër politik? Kjo është. Po gjen alibin e radhës? Jo, unë po flas në përgjithësi. Po, në këtë kontekst futet komponentin Meta dhe opozita. Edhe po të dilte nesër zoti Meta apo pas nesër të dilte zoti Rama, do të shikoni një sinergji të përbashkët, thash edhe njëherë, pikturojnë njëri tjetrin me ngjyrat e djallit. Madje kjo është një sëmundje shumë e vjetër tek ne, të nesërmen e zgjedhjeve, partia që vjen në pushtet thotë që ky është momenti, dita dhe data zero që doli dielli për shqiptarët, tjetra thotë këtu filloi terri dhe ferri. Pra në këtë keq kuptim të madh, thash edhe njëherë, të gjitha palët bien dakord në një pikë. Një lloj si gjuhë e cila në profesionin e dentistit thotë që tregon dhëmbin që të dhem, dhe ky është sistemi i sinergji kundër spakut, por do të diskutojmë pas pak. Zot Dervishi, për ju, cili ishte lajmi nga ridalja e Ilirmetës sot? Në fakt, u vetë ofrua si negociator ajo që prevaloi nga fjalimi i tij dhe kryeministri, që për të do duhet ishte përtej opozitës dhe emrave të përveçëm që janë sot në opozitë. Besoj e tha Linci me dy fjalë, rikthimi i Metës është lajmi sepse ka qenë një periudhë prej disa javësh, për të mos thënë muaj, që ka qenë i heshtur, probleme shëndetësore, i pyetur në spak, pra do të thënë ka qenë, si thua, i munguar. E dyta është një lloj, si thua, përpjekje për të treguar që ne jemi këtu. Edhe nga zgjedhjet e 14 majit, nga gjithë opozita, LSI është më e favorizuar sepse në strategjinë e vet doli, si thua, më e mençur, dhe zgjodhi të ketë këshilltarët dhe jo të garoj në sistemi majoritar. Pra, do të thonë se tu shka një përfaqësim në këshillët bashkiak për të admiruar brenda asaj pjese që kanë marrë opozita. Ne, do të thonë, në problemin e zotit Meta ndërthuren disa tranzicione. Do është tranzicioni i parë i madh, themi, nga LSI-ja te Partia e Lirisë. Do të thonë që është një histori. E dyta ka të bëjë me tranzicionin. Si lexoni si problem
tranzicioni kalimin? Për shtatës, e mërtesa, apo shëve një familiarizim tjetër? Kështjesht, sepse, dhe vëthën, edhe lapsës atë që të gjënë për studi, thotë LSI-a dhe Partia e Lirisë, dhe do në një remarketim tjetër, për shkak, sepse ishte president dhe nuk do në që të kthehej atë ku ishte. Është tranzicioni dytë ka të bëjë me faktin nga president dhe ishë president. Nuk është, për definicion ka një periud që mendojnë që ato që janë një pushtet vjen inercinës si dhe sigur tjene pushtet. Dhe i treti janë problemet me spak në pushpytur dhe zoti Meta dhe zonja Kryemadhi. Pra si të është nuk është në pozicionin e vetë më të mirë, por si një imbjetuar i madhi politikës gjatë këtyre 33 vjetëve dhe duke pas për asë është moshën e ti që është si të është më premtu se është shumë i rritë disa dekada më i rritë se zoti Berisha, zoti Meta është përpiqet që të luaj një rol të hedhë disa mesajë dhe mesajë që ka pasot nga kjo e fundë ka bërë mesajën për kandidatin për kryeministër, për definicion ka qene mirë pranuar që partia me madhë opozitës që fiton si të rëzgjedit ka të drejt që të caktoj kandidatin për kryeministër dhe me aleatët të themi bërë një loj negociate, po jo për këtë gjë. Ndërsa tashma je shtrin dhe thot që duhet të dalim pa filluar zgjedhjet. Një kandidat konsensual për te opozitës, thot. Për te opozitës. Tani, për te opozitës është slogan shumë i mirë, por një herë janë problemet brënda gardit. Të bëthëm, përdeje me problemet e vetat copzimin, ne ndërko që flitet dhe dëgjohet retorika për bashkim, po dalin partit të reja, si që është e zotit Shehaj. Shohim që, dhe bëthën, brënda opozitës aktuale në parlament ka ide të reja, si që është sot dhe zotit Dashamir Shehi sot në studin e CNN-it. Kemi partit të reja që si janë parlament dhe ka një agent tjeder, dhe ke edhe njerëzit që situash kanë dhe ato agendën dhe halët e veta. Dhe ti vendosës të gjitha këto në një mërusë për bashkët, do të kërkon të një mjeshtri shumë të madhe që për momentin nuk më duket asë realiste dhe asë mundshme. Pra, për ju dalje sot është konfirmim vetëm i prezencës, në që se idet nuk janë një vlerë shtuar për momentin dhe nuk përkojnë me realitetin ku është opozita? E para prezencë e dyta idet që hodhë, nuk është fjalla më të këtë denoncimi, sepse denoncimi është si të është një historie dëgjuar, do me thërë këtë denoncimi është situar sot është e njëte. Nuk është se ka thëmë në gjithë të rejë në kuptimin e denoncimit, ma di ka qenë më i situash më stigmatizuas në përcaktim kur të fliste për drejtësim e regji prej kohë më parë që përishtë në kryet shtetit. Dërsa e reja sot është situash, e parë do në të tregon të prezentë, pa e reja sot është kjo që nevoja për të ka përcyer krizën e madhe që ndodhet si të thuash grupimi opozitar në përgjësi dhe vetë aty grupimi i PD-s si thotë të dalim me një kandidat për kryeministër që të gjeneroj sa më shumë mbështetje edhe për te opozitës formale politike. Sot i ka thënë që a konsiston të propozimi Ilir Metës që kandidati për te opozitës për kryeministër nuk duhet ishte as vet Ilir Meta as Sali Berisha? Mendoj që kjo është e kuptueshme në momentin që kërkon një kandidatur për te ata që thuat po themi gardit partiak, do të thot asnjë nga liderit kryesor politik. Do mendoj që kjo është ide pozitive. Ëh, është ide pozitive sepse në fund fare është një lloj ideje, një lloj përfundimi i çdo lloj sondazhi që bëhen në Shqipëri. Ëh, kryetarët e partive politike gati janë papranueshëm me përjashtim të militantëve që mbështesin dhe nuk arrin dot bën shumë në Shqipëri, sidomos të opozitës si till. Ata duhet pa tjetër të gjenë një formë nëse duan të vjetojnë politikë dhe tjenë konkurus. Unë e pashë sot daljen edhe të në tërësit forësës politikë e vini vitë para zedeve. Dhe ata duhet gjenë një vend në atë gare në lojës elektorale që ndodhë dhe kërkojnë pa tjetër për pasu një drejtim, një fytyrë, një stre, një orientim. Dhe një nga vështësit kërësore që ka pasur partia Zotit Meta ka qenë për shkak privilegji që aje drejtoj koalicion me Partinë Demokratike, me gjysme në Partinë Demokratike, sot i kretë në përgjësi, sepse nëse do vazhdoj të jetë në të njëtin koalicion, do të thotë duhet mëroj një kaos politikët cilë edhe e din që sot që është humur dhe shpadhen që sot që është humur. Do të thotë kërkojmë një emër tjetër për kryeministër. Dhe që ta bësh të gjithë, do të thotë që praktikisht të bësh një loj kapërcimi ekstrem nga pozita ku ka qenë me pozitën ku kërkon përshkuar. Së dyti, zoti Meta ka intuit politike dhe njef mirë edhe atë që quatë silën elektorale. Unë pashë përshamit detajit fjalimit, ideja që të shkojmë të gjithë që të qytetarë dhe më gatit presë këdo. Kam përshqipen, është nga ta pak politikan që ka kuptuar që njërzit sot ka një alergjit madhën dhe i politikë dhe si të mos nga individve që vegetojnë politikë. Dhe kjo parti
e ka pasur rolin e vet historik, do ketë shumë vështirë për mbijetuar në fazën tjetër të konkurimit politik, dhe si tillë ka nevojë për një ofertë të re, për një sjellje të re, për një marsh të ri, për një qasje të re dhe për treguar që edhe për një sfidë të re për të përballur me drejtësinë. Me drejtësinë nuk përballesh duke sulmuar, sidomos nga vitrinat e partive. Në fakt sulmet ishin të ricikluara sot nga zoti Meta. Është pozitë tjetër. Është hera e parë që zoti Meta flet në pozitën e një individi që me sa u kuptua dhe me sa dim është pjesë e procesit hetimor. Do thotë është një situatë krejt tjetër, gati në konflikt interesi. Drejtësi e dirigjuar nga kongreset e partisë. Zoti Bremllari, a është kjo ideja në fakt që deshët proklamonin sot? Që kryeministri do duhet të jetë shpejt, një emër konsensual dhe disi një ofertë paraprake para se të shkoni tek zgjedhjet finale për zgjedhjet, dhe a keni menduar edhe për emra konkret në këtë drejtim, meqense nuk do jetë as Ilir Meta, as Sali Berisha sipas jush. Unë gjykoj që çdo moment që jepen zgjidhje për bashkimin e opozitës, për një platformë serioze për ta sjellë nesër opozitën në qeverisjen e vendit, të pasur një program i cili rikthen ekonominë aty ku duhet, pra i shërben qytetarëve, është pozitive. Sot zoti Meta pati një apo dhe partia e Lirisë në Komitetin Drejtues të saj kombëtar pati një propozim konkret për të bashkuar çdo energji opozitare dhe për të gjetur rrugët që do të çojnë drejt fitores. Unë mendoj që çdo faktor opozitar duhet argjoj energji tek zgjidhja se si shkon drejt fitores dhe jo të merremi me njëri tjetrin. Unë kuptoj që situata në opozitë nuk është situata më perfekte. Opozita për shkak dhe të ndryrës bunçëm pushtetit krijon ato segmente saj të cilat jo më perfekte, janë... ndoshta është nga më dramatiket. Po, për shkak ndryrjes bunçëm të pushtetit, ndaj kërkohet energji, kërkohet vizion për të bashkuar çdo rol, çdo faktor opozitar dhe unë besoj që Partia e Lirisë ka të gjitha kapacitetet e saj të nevojshme, mundësia e saj të nevojshme për të luajtur një rol ndihmues pozitiv në këtë, po themi, aksion të gjerë opozitar. Dhe nuk e shikoj këtë gjë asi dalje në goditje në raport me drejtsin, sepse ne kemi qenë shumë qartë në rëndin tona me drejtsin. Po, në tona me drejtsin jo, sot, e po, quajtët një drejtsi e cila komandohet nga kongreset e Partisë Socialiste. Kjo parti që sot drejton zoti Meta, ka quar dosjen e inceneratorëve. Zonja Kryemalli para një muaj ka zonë përsëri për mbetjet në sharë, ndërtim pa leje, kur pa fund denoncojmë ne si përfaqësues në Këshilla Bashkiake kur do dhe nuk marrim zgjidhje edhe vetë të paraqitën në SPAK. Po thoni që keni besim tek kjo drejtësi? Jo, po thek të gjë që nuk ka një kompleks asnjë drejtues i Partisë Lirisë për të paraqitur në SPAK, absolutisht jo. Kush do të thotë jo, paraqitje? Jo, ai është detyrim, po flas për besim. Po e them, po pra nuk ka as kompleks, as frikë, as merak. Për sa i përket besimin, zoti Meta besimin tek reforma drejtësi e ka dhënë me 21 dhe 22 korrik. Ku është qytetar parlamenti, i cili punoi maksimalisht për ta çuar një reform për para me 140 vota, ku e mbani më shumë mirë se si loboj maksimalisht për t'i ullur të gjithë palët me qëllim që nesër reformat ishte e besueshme. Unë kam që vetë deputet në parlamentin e Shqipërisë, ku Edi Rama prishi këtë konsensus, ku me 69 vota zgjodhi prokurorën e përgjithë përkohshme. Pra nuk bëri 71 vota. Sot Bremari, pra, jo pa qëllim ju pyeta për konsultat paraprake me pjesë tjera të opozitës dhe konsiston më shumë tek propozimi për kryeministrin. E keni konsultuar me zotin Berisha? Idenë e një kandidati për kryeministër konsensual por për te opozitës? Është në komunikim, Partia e Lirisë është në komunikim të përditshëm, serioz për një platformë shumë serioze opozitare që e çon drejt fitores opozitën. Nuk tani ne nuk mund të flasim asnjëherë me një gjuhë të ndrujtë të themi që këto pesë personazhe këtu. Këto propozime shumë konkret. Konkret pra, po Ilir Meta në si faktor politik njihet si personazh i cili jep zgjidhje konkrete vendit. Dhe kjo është një zgjidhje konkrete. Hajde të ulemi gjithë bashkë, ta diskutojmë për ta çuar vendin përpara. Jo, për këtë zgjidhje konkrete për herë të parë po flisin në publik apo jeni mirë koordinuar paraprakisht? Besoj që thirrja u bë që të ketë një fash sa më të gjë për të diskutuar. Dhe unë besoj që urat e komunikimit janë mbi çështje të tilla. Do të gjehet gjuha e përbashkët për të shkuar në një platformë përbashkët. Por është e qartë që testimi në elektorat te qytetarët, çdo parti ka integracionet e veta. Po luhet tani më për një front sa më gjerë për një figurë mbi palët, pra siç u propozua si një alternativë që mund të jetë, sepse nuk mund të themi që është kjo finalja e se gjë për një arsye, për t'i bërë ball pikërisht këtij regjimi, për t'i bërë ball pikërisht këtij pushteti i cili ka gjithçka në duar. Pra, çdo figurë tjetër brenda po them, do të kishte parajgjykimet e veta siç e ka ndërtuar vet sistemin Edi Rama, se drejton diçka. Nuk ka çfarë thotë Edi Rama për një figurë mbi palët. Kur gjithë faktorët opozitar bëhen bashkë. Jeni të sigurt që nuk do të ketë çfarë të thojë cila do të qoftë figura e zgjedhur prej? Po, se është vetë problemi. Kjo do të thotë që ka arritur të kompleksojë gjithsesi po mendoni për të vetë. Jo, absolutisht. S'na ka kompleksuar.
Edi Rama është problemi. Edi Rama përdor çarjen e opozitës, thellimin e problemeve të opozitës për të tërhequr vëmendjen nga skandalet e tij dhe kjo është e qartë tani më. Pra, kjo çarje, kjo çuar e opozitës në cep, përdor segment caktuar brenda opozitës thjesht për të tërhequr vëmendjen nga hadhet e sigurisë të tij. Nuk mund ta ketë opozita problemin, e ka qeveria, e ka majoranca. Ai është tani më. Jo, nuk folën për problemin e opozitës sot Evangjeli. Kjo është një ftesë publike nga televizori për Sali Berishën dhe aktorët e tjerë apo mund të jetë konsultuar edhe paraprakisht dhe kjo është forma që proklamohet publikisht? Jo. Ilir Meta dhe Sali Berisha nuk komunikojnë nëpërmjet televizionit. Ata hershën kanë edhe një lloj tjetër kimie me njëri tjetrin, merren vesh edhe pa u takuar. Po citoj njërin prej dy personazheve. Po ju them diçka tjetër. Ka disa kohë që në Tiranë ka zërë të qëndrueshëm në Tiranë që thonë madje është gjetur, është plotësuar me emër dhe mbiemër identikiti i kryeministit të opozitës? Opozitës. Duke nisur me mohim. Për të arritur tek pohimi, janë nisur me mohimin. Teorikisht, kryetari i partisë më të madhe të opozitës, nëse vjen në pushtet, do të ishte kandidati për kryeministër. Për shumë e shumë arsye, Sali Berisha nuk mund jetë i tillë. Po të njëjtat, prova dhe sprova përbara publikut nuk i ka lënë dot as zoti Meta, dhe të dy palët e mendojnë si një zgjidhje të vetme logjike. Emrin e tretë për te ture. I cili do tjetë jo drejt për drejt politik, por që të ketë pëlqyeshmëri ke publiku. Me sa po kuptoj identikitin e keni të qartë edhe ju, jo vetëm palët. Për momentin, jo, unë kam kuriozitetin shumë të madh, sepse identikitin nuk kërkon shumë fantazi? Shkollim, të themi, për të arritur që vetëm ky mund të jetë si zgjidhje. Por e ruen me një sekret, një lloj si ata minadorët e hershëm në perëndimin e egër, kur zbulonin ndonjë damar floriri dhe mendojnë që me këtë damar do të mposhtin bronzin e Ramës. Gjithsesi, ne kemi Zullin Brajmllari që është kryetari i Partisë së Lirisë dhe një nga kratë e djathtë e Ilir Metës. Besoj se ju e keni të qartë identikitin apo jo? Tani, nga krau i djathtë i zotit Brajmllari, po them edhe një fjalë tjetër, për momentin ka vetëm dy emra të cilët janë kandidat të shpallur, një është ai që është në pushtet, që është Edi Rama. Po, mos jeni ngatruar, s'po flasim për kandidatin konsensual të opozitës për kryeministrin. Kësa që janë dy gjësej për momentin, deri vitin tjetër, nëse nuk ka ndonjë aksident më përpara, një kandidat është vetë Edi Rama, dhe i dyti është vetë shpallur Lulzim Basha. Të dy këta janë kandidat konsensual të opozitës për kryeministrin? Jo, stash. Këtë tjetër nuk e di, thash. Po, atëherë kemi konfuzuar temë. Jemi te kandidati konsensual i opozitës për kryeministrin. Se zoti Brajmllari po qesh. Pse po qesh? Zoti Evangjeli e lanë një, se të dy ato e një. Pra do që të vazhdoj kapja e opozitës akoma dhe më thell. Unë besoj që jo, domethënë në artikulim, jo ju si individ. Unë po them qartazi që besoj që vendi brenda apo. Ai keni një emër të tillë apo jo? Unë besoj atë që ka thatë ju, një personaj mbi palët, nuk do të thotë që mund të jetë një personaj politik thellësisht, po Shqipëria ka profesionistë të zakonshëm, ekspertë fushave ndryshme të zakonshëm, brenda dhe jashtë vendit, të cilët kanë dhënë kontribut. Ky është identikiti apo emri? Identikiti. Tani jemi pasaj nuk e vendos partia e. Unë po ju pyes, ju kur po flisni mbi premisën e identikitetit apo keni parasysh një emër? Unë flas mbi premisën, ndoshta edhe ndonjë testimi që mund të bëjmë her pas herën me qytetarën, terren, takime. Që do të thotë se keni testuar emra konkret? S'kemi testuar emra konkret, po profili mendoj që është i tillë, është mbi palët pra, jo politik thellësisht, po ekspert i fushave ndryshme ka pafund. Ku palët do të urren ta gjejnë gjë të tillë? Unë besoj që ka qytetarët i vendi, profesionistë nderuar që kanë dhënë kontribut të zakonshëm brenda dhe jashtë vendit. Dhe besoj që është shumë e lehtë për ta gjetur nëse kanë dëshirë të vinë në ndihmë pikëpara Shqipërisë, vendit dhe bashkimit të opozitës, dhe opozita në vendin e tij një aset kombëtar. Do të thotë që është kaq e lehtë të gjendet burimi njerëzor që mund të ishte një kandidat konsensual i opozitës në kushtet ku është opozita? Unë nuk mendoj që është debati merr në rëndësi të madhe se gjetja e emrit. Debati zgjidhet ditën kur vendoset çfarë do ndodh me kryetarët e partive politike. Sepse këtë dë që të vendosësh përpara, në moment që ke prapa kryetarët që të mbajnë, po themi,
paguajnë shmimin e lartë të refuzimit publik të vazhdueshëm, edhe me partnerët ndërkombëtar, nuk ka vlerë kjo gjë. Kështu që nëse kërkohet një zgjidhje, kërkohet një zgjidhje serioze, nuk po bëhet fjalë për një vitrinë që çes një mall të caktuar, bëhet fjalë për ndryshimin e Shqipërisë. Dhe për të ndryshuar Shqipërinë kërkohet ekip, kërkohet vizion, kërkohet leadership, kërkohet një klimë ndryshe, një sjellje ndryshe, një çështje konstruktive e opozitës, një partneritet me prandimin një reformë shumë e thellë, edhe në sistemin profesional. Do të thotë se për ju do duhet të zhbëjë gjithë piramida e opozitës aktuale, duke nisur nga drejtimi i partive. Po s'ka Partia Demokratike po flisni, para s'ka Partia Demokratike atje. Partia Demokratike ka vulën logon dikush tjetër që s'përfaqëso. PD-n, po s'është ajo Partia Demokratike. Ajo për shkuar në zgjedhje duhet të kërkojë një ndihmë nga kjo LSI-a, Partia Lirisë ose dikush tjetër. Së dyti, vet Partia Lirisë nuk është më partia që ka qenë përpara. Nuk e ka më kapacitetin. Partitë të tjera vogla janë personale, gjithë ta kryetarët e partive që dalin për kamera janë vetëm tek pull, nuk kanë njerëz nga pas, nuk kanë as struktura. Kështu që realisht opozita nuk ka një strukturë sa në Shqipëri. Dhe po ti ftosh sot për bisedime, nuk e ke fton praktikisht. Dhe në këtë rrethanash, në këtë rrethanash, nëse do të krijosh një profil për çfarë mund të ndodhë dhe si mund të zgjidhë problematika, është ta hapësh tryezën. Ta hapësh tryezën pa kushte dhe duke marrë parasysh që gjithë ta individe që kanë 30 vjetë që mbajnë peng të djathë në Shqipëri dhe reformat, po themi, pozitive në Shqipëri të viteve të fundit, këta njerëz mos ndoshta ideja për kandidatin konsensual dhe për të opozitës është për ta hapur këtë tryezë në realitet, pra për të ulur këto barriera. Jo, më është revolucion, është gjëja më e rëndësishme që mund të ndodhë në Shqipëri. Zoti Meta nuk e është gjasa praktike që të ndodh, po ju pyes. Unë jam shumë skeptik. Se u flisim për nevojën dhe këtu jemi të gjithë dakord. Zoti Berisha, Zoti Rama dhe kushdo prej këtyre po kërkon dikë për të kaluar lumen. Nuk bëhet fjalë, nuk bëhet politika kështu. Nuk kërkohet zgjidhja kaqafash shkurtër. Zgjidhja kërkon proces serioz, shumë transparent dhe jashtëzakonisht llogaridhënës dhe gati ndjes publike. Pra për ju po kërkojnë figura të marra hua për përdorim. Po s'po kërkon një rimo. Teza më pëlqeu, sepse është tezë pozitive në një moment kur opozita s'ka tezë. E vetmja gjë e mirë sot më ke ishte, pa një tezë mirë, kurse ekzistojnë asnjë lloj teze tjetër. Po ka teza shumë më të mira se kjo. Ne sot pam të artikulum nga dikush që ka të drejtë ta thotë tezën dhe ka një mekanizëm për ta shtyrë përpara. Prandaj e pa si zhvillim pozitiv. Por jemi në metrin e parë të mijëra kilometrave që duhet shkuar për shkuar të zgjidhje. Së Dervishi, a është e bëshme, meqense po e konsiderojmë tezë të mirë dhe komponent pozitiv, po praktikisht, apo është vetëm kjo ideja të marrit hua për të kaluar këtë lumin e këtyre zgjedhjeve? Tanë edhe kësaj thon peshkun det i ganin zjarr. Do të thënë zgjedhjet janë larg. Zgjedhjet nuk janë shumë lart. Jo, janë larg në kuptimin. Dhe tezën e hodhi kryetari i Partisë së Lirisë, kështu që detyrimisht do të diskutojmë për të peshkur. Po, po, dakord, por do të thënë s'pari një do të shikojnë se politika është në fund fundit janë numra. Nëse ne analizojmë gjendjen e vendit, do të thënë vendi ndodhet para nevojës urgjente për rotacion dhe para pamundësisë madhe për ta realizuar atë. Dhe pamundësia ka të bëjë me një sër faktorësh. Është një thërmim i opozitës ku investohet, do të thënë ku një pjesë e bën vetë opozita, një pjesë investohet pushteti. Do të thënë fragmentarizimi i madh i spektrit opozitar. Ikja e madhe e shqiptarëve, se në shumicë ata që kanë ikur nuk është se janë, si thua, mbështetës qeverisë për anë të opozitës. Dhe do të thënë tendenca e ndarjes së opozitës vazhdon të jetë e tillë. Dhe kur flasim për rotacion ndryshim, është ajo që thot Afrimi që, do të thënë, do hiqë Hasani, do vi Hyseni, do vin prap njerëz që i kemi parë 20 vjet në pushtet, do të thënë ky është rotacioni që pritet në 2025-ën. Do të thënë, ku janë figurat e reja? Do të thënë, nëse ti ke idenë e mirë, ku janë figurat e reja që ti do të thuash që kam një ekip të ri, për ta bërë? Ku janë programet të kuptimin që kam një program të ri? Ku është qeveria hije që ta bëjmë që, okay, ky identikiti i këtij, do të thënë as me Pashën, as me Beun, dhe mbështetet nga një ekip kreti ri, pra është diçka e re që po vjen, që po fryn. Ku janë hapat që lën të kuptosh që, si të themi, ka një bashkim të opozitës. Ti shikon nuk ka si takim të paktën as formal mes aktorëve kryesorë që bëhet një lajm i rëndom për publikun. Do të thënë, ku janë, si thua, në terren që ti shohësh që të ndjenjë që po pluskon disa. Pra, platforma e kryeministit po thonin nuk mjafton dhe nuk ushqen. Jo, do të thënë është vetëm një, si themi, është një tezë pak ndryshe dhe ne po diskutojmë rreth kësaj gjëje, po nuk është ky problemi i opozitës. Do të thënë nuk është, do të thënë, të zgjidhë njeriu, si themi, të ardhur
të themi profeta, pas një cen, shumë i mirë, teknicien, që i ka gjitha këto historit, dhe nuk është kjo zgjidhje, nuk është kjo, do më thënë që, do më thënë, qëfar do të gjendë, do të gjemi një njëri që do të gjithë pengë pastaj i dy partive, të themi, tradicionale, dvjetra, është një njëri që do bëjmë qeveri teknike pas zgjidhje politike, do më thënë, gjemi një njëri, të gjemi një njëri jashtë politikës, edhe i bje, do më thënë, kemi një kryeministër teknik me një qeveri politike, do më thënë, thjesht nuk shkon kjo gjë, do më thënë, është, do më thënë, problemet e opozitës janë, si thua, më të gjëra, ne jemi pak a shumë, do më thënë, më tepër për anekdotë, do më thënë, kujton historinë e para 100 vjetëve në Elbasan. Do thënë, një grup intelektuale është mërzit nga dominimi a Qif Pashës edhe i Beut, Shefqet Vërlacit, a kryu një lëvizje të re, thënë, i vunë emrin as me Pashën, as me Beun. I bën zgjedhjet. Dikësa anekdotë bëdhe analizën e sotme. I bën zgjedhjet dhe fitoj Beu prapë në fund. Së të vëngjeli, oferta për të negociuar, a është i Lermeta personajë i cili mund të negocioj për bashkimin e opozitës? Aja, këtu kam frikë se jo, sepse fati i keqë. E kanë dikur i Lirmetën për dy arsye. A ishte arsye e vetme që qëndroj Partia Demokratike në pushtet në mandatin e dytë. Por kjo nuk i bërje të më të pranushëm nga demokratët. Nuk thoshin në mbajtin në pushtet, por thoshin në mori i pjesë të pushtetit. E njëta gjë për simetri, ishte dhe me socialistët. Ishte arsye kryesore, ndoshta kushtëzuse, e ardhis socializme në pushtet në mandatin e parë, për ta nuk i numuronin këtë gjë si virtyt, po kujtonin vesin në vjetër, pra që i la në opozit. Dhe si i tilë, pavarësi sa i shpesh usod si garantor i të djathës kundër revanshit mundshëm të të majtës në të periudhë kohë, apo si një frenues i të djathës për të dalë jashtë sistemit, kjo e bëri në mënyrë reciproke të paknaqur nga të dy palet. Edhe në zgjedhje, shumica dërmuese e demokratëve, e atyre që kanë zë, sepse ne nuk mund të numërojmë do të gjithë, nuk mund të vjelim do të mendimin e gjithëve, po të gjithë ata që kanë zë, e thonë madje dhe publikisht që i humbëm zgjedhjet pikërisht sepse hymë në zgjedhje në logon e Ilir Metës. Si i til, pushteti i Metës tek PD-ja kalon vetëm në përmjet një dere. Ajo ishte e Sali Berishës, i cili nëse do të kishtë hapur atë dere, në kohën e duhur. Pra, nëse, e nuk do të kishtë bërë eksperimente, qoftë me vetën, qoftë me të tjera ti, por do të kishtë konsideruar i Lir Metën bashkryetar që në atë moment. Se po e shuani një derë të mbyllur, me sa po kuptojnë? Sepse tani është kohë, ka kaluar kohë, në mes është muri, në mos muri humnera e zgjedhjeve lokale. Po për gjuha në artikulimin publik është përbashkuese, vetë ofrimi është vullnetar për të negociuar, flitet në emër të opozitës dhe nevojës për atashim dhe bashkim? Po këto shprej mund t'i thosht e kushdo. Po ai nuk është kushdo, është i Lirmetës. Po mund t'i thosht e kushdo, kjo është, dhe nuk mund të thot gjë tjetër. Që do të thot se nuk është kjo vullneti real? Kushdo në këtë... Kjo është retorika e obliguar i Lirmetës? Është vullneti i ti, është gjëja e drejt dhe e vetme që duhet të bërë. Por? Askush nuk thot të kundër, askush nuk thot për shumull të vazhdojmë të jemi të përqarë. Problemi është se cilat janë mjetet dhe mekanizmat për ta bërë një gjithë të tjilë. Pse nuk i ka i Lir Meta mjetët dhe mekanizmet sot? Cili është autoriteti politik dhe moral që do të mundëson të një konsensus, një mërues të përbashkët në të gjithë opozitën? I Lir Meta nuk e ka këtë. E ka humbur këtë autoritet politik dhe moral? Nuk e ka, pra që nuk i shtrijet edhe të kë Partia Demokratike. Dhe anasjelës, edhe kë Partia Demokratike ka shumë hije që i dhe nbitë, ndërko që vetë ajo që quhet e djathë ose nebuloza e Partisë Demokratike është ka që fragmentuar, se nuk ka... Instrument që mund funksionoj. Nuk ka një instrument që funksionoj. Së bremlari me sa kuptoj kene një replik. Shto këtu edhe Zotin Luli Basha, i cili ka vit dhe vit e tani, që edhe kur të tjere të mërnin për parfum, vazhdojnë të jetë luga e benzinës në supën e opozitës. Parfum dhe benzinë. Zotin Bremlari? Para, besoj, gjithbim të akord që Zotin Meta është i faktor në politikën shqiptare dhe është i faktor i cilë nuk ka ardhur në politikë si pasoj e ndimës së një apo i partia tjetër. Kryoj Lëvizjen e Zërisë për Integrim,
u bë faktor fal punës ti, kontributit ti, fal rezultatet që ajo parti mori dhe qëndroi gjithmonë faktor fal angazhimit të përditshëm duke mbrojtur edhe interesin publik edhe duke dhënë kontribut të zakonshëm procesit integrues të vendit. Se në 2009 koalicioni kushtëzua për shkak votave që morëm dhe se si u ndan mandatet midis PD-s dhe PS-s, nuk i ka borxh askujt sepse në fund fund të 2009 ne hym secili më vete. PS-ja ishim vete, PD-ja vete, ne ishim vete. Pra do të thoja që zoti Meta është një faktor politik i padiskutueshëm. Zoti Meta ka dhënë gjithmonë kontribut në çuan përpara procesit integrues të vendit, ka dhënë kontribut në zgjidhjen shumë krizave të mëdha që ka pas vendi mbi autoritetin e forcës të politike. Po, por këto të sotme janë kushte krejtësisht të reja dhe jo pa komplekse. E para, për sa i përket angazhimit ton, se ka një përpjekje të faktorëve të pushtetit, pra që janë pushtet aktualisht, që kërkojnë të krijojnë sa më shumë diverzion brenda opozitës për të përçarë rolin e opozitës dhe rolin e Partisë së Lirisë. Ne s'kemi asnjë merak që mund mendojnë të tjerët në raport me ne. Ne jemi shumë të pastër në raport me aleatët tan, jemi shumë të pastër në raport me qytetarët e vendit. Zoti Meta Mista Peskori kur mori drejtimin e Partisë së Lirisë doli publikisht dhe tha që unë do të garoj në zgjedhjet e 14 majit me këshillat bashkiak, pra nuk do garoj në majoritar për kryetar bashkie. Dhe ndërkohë Partia e Lirisë do mori gjithë nisën e saj, madje ne bëm gati edhe listat tona, në Tiranë nxorëm kandidatët tonë 62 kandidat në Korçë kudo. Situata politike në vendin që tillë që Partia Demokratike nuk mund të regjistrohet dot. Pra, ne nuk mund të lënim Partinë Demokratike, partia më të madhe opozitare në vend për shkak të mbajtjes peng vulës nga ana e Diramës, nga presioni pa regjistruar dhe pa u bërë pjesë një. Ju i dhatë asistencën teknike, pra praktikisht e ndihmuat një marrëveshje, po ne, edhe akuzat nga kjo adresë ju vinë kryesisht. Po jo, nuk është ky problemi jon sepse një gar me risk zero. Jo, nuk është ky dëshira jon. Ne patëm kosto. E di pse patëm kosto? Sepse ne në Tiranë flasin për kosto për ju, si çua rikujtohet zoti Vangjeli. Jo, jo, nuk flas kosto elektorale në raport me ne po flisim për kostot elektorale, që është patëm kosto. Patëm kosto ne lançuam. Ne lançuam listën e Tiranës. Ne lançuam në atë gar, duke dhënë me qira siglën dhe duke të garantuar fit. Po kjo është për. S'ka ne propozuam rrotan. Në Tiranë dolëm me kandidatën tan. Tani më fal. Pra ne propozuam 62 emra, po. Për bashkinë. Për këshillin bashkiak. Është tjetër këshilli bashkiak. Po, këtë dhe, të vendosë gjë me se peskorik, du lugaronim. Vizioni i Zotit Meta në atë kohë ishte, partia ishte në një tranzicion dhe grupi i këshildarve lokal do të ishte shtylla kurizore e partisë. Kishte të bënde me ringritjen edhe njëherë të partisë. Tani, me qënë se më ngacmohet edhe njëherë, te ka ju pyti, po ju them diçka. Ilir Meta është njëri i shansave të humbura. Pse? Është ndoshta mjeshtri më i madh i politikës shqiptare për të fituar betejat të vogla, por askush si ai nuk është në gjendje për të humbur betejën finale. Nga ju vjen ky konstatim? Cilat kanë qenë betejat e vogla që ka fituar dhe të mëdhat që i paska humbur? Po, themelimi i LSI-s, për shembull, në vitin e largët 2004 ishte një fitore e vogël. Një seri betejash të vogla, imponimi që ajo bëri, mbijetesa që ajo bëri në një majorancë agresive socialiste atëherë të Fatos Nanës, dhe kjo kishin një seri betejash të vogla. Fakti që në 2005, kur doli në opozit, ishte një parti e vogla e cila do të duhet të rikryoj, e histori e gjatë kjo, nëse do të kishte qëndruar ende në Partinë Socialiste, nuk kishte një kandidaturë tjetër për të pasur Fatos Nanën përveç Ilir Metës. Megjithëse ishte arkitekti i një subjekti të tij, po nuk do duhet ta bëjë rotacionin, i cili siguroi rotacionin politik. Bën një lloj kingmakeri për një periudhë relativisht të gjatë. Po përpara procesit integruese. Më fal, pra nuk do të duhet ishte, po flasim për 2005, është një histori pak më e vjetër. Dhe për të mos u ndarë në shumë gjëra të tilla, ishte dhe 2017-a, ku sërish vinte mbas një seri e betejash të vogla. Është e vërtetë ajo që thot Indriti, që është një nga njerëzit i cili kushtëzoi 140 votat në parlament, po jo thjesht në atë natë kur u ngrit dora dhe u votua, po gjatë gjithë procesit, ose më saktë pjesës dërmuese të dhe procesit. Humbi betejën finale në 2017 sepse nuk u orientua. E thënë në mënyrë skematike, ai vajti në pikën më të lartë të shtetit shqiptar, një lloj si për të parë si spektatori pafuqishëm se si partia e tij
por dhe opozita në përgjithësi, do të binin poshtë e më poshtë. Dhe ky ishte problemi tjetër. Nëse vazhdojmë kështu, shëmbujt janë pa fund, mund t'ju numuroj, po pa fund, betejat vogle politike të fituara, ashtu si kundër, në bas çdo serie të tyre, do t'ju tregoj luftën finale që ai humbet. Me qënë se bëth një konkluz nga e shkuara, a jeni gatshëm në konfigurimin e ri opozitar të zgjedhjeve tashme të ma ripoziciononi Partinë e Lirisë ish LSI? Ku e shihni? Si fuqi, si potencial elektorat? Bajnë një mënë këtë gjë, në qofë se do të kishte një shansë që opozita e bashkuar e fragmentuar, nuk ka rëndësi. Po nëse ajo do të vinte në pushtet, nëse ne do të kishim rotacion politik në pushtet, ju lutem bajeni mend këtë gjë, një shans i vetëm të ishte, unë do të thosha që nuk do të mungonte një shans i vetëm në 100 që Ilir Meta të mos ishte ministri i brendshëm. Ilir Meta ministri i brendshëm. Gjithsesi ju shihni shumë barriera sot edhe për të shkuar në Unë them që nuk ndodh. Por nëse unë po ju them është ministri i brendshëm dhe nëse do të kishte zgjedhur të ishte ministri i brendshëm në vitin e largët 2013 dhe zëvëndës kërë e minister, ashtu si kundër do t'i takonte, Shqipëria është një vëndi vogël, shpesher varet nga levizje individesh, nga vullnet e individesh, por po ju them, nësa i do t'kishtë pasur këtë pozicion, më besoni, qojnë në një qasë në mënd, Shqipëria e sotme do t'kishtë një pami krejtësisht tjetër, nuk ju them asma e mirë, asma e keqe, por po ju them krejtësisht të ndryshme. Memoria televizive është më garantore, të kështu që nuk do të harojmë, ne shkojmë në pak sekonda publicitet dhe rikthehemi. Të nderuar shikuesi, rikthehemi transmetimit të debatit në pjesën e tretë dhe të fundit dhe për sonte dhe dua ta mbajmë tek segmenti i drejtësisë, meqense zoti Krasniqi, zoti Meta sërish në tonet akuzash ishte. A besoni se e gjithë opozita, por edhe majoranca syta ndej kanë dhe ndoshta veprimet, rikonfigurimet edhe lëvizjet për cilat ju folët për një domosdoshmëri në këtë drejtim do të jenë të kondicionuara nga ajo çfarë do të bëjë drejtësia në vim? Në fakt po ndodh një paradoks i madh, në vend që të ketë aksion politik dhe të ketë propozime nga politika për të ndryshuar gjendjen, gjithë po presin veprimet e SPAK-ut dhe përmes veprimeve të SPAK-ut po ndikohet agjenda politike në Shqipëri. Ky është paradoks sepse edhe tregon deri diku dështimin e politikës praktikisht për ta përcjell opsionet e reja në vend. Personalisht SPAK-u në shoh normal, po funksionon ai sa mundën kushtet e Shqipërisë dhe po bën punë të mirë. Në aspektin që po prek zyrtarët lartë dhe po fillon proceset cilat janë konsideruar dhe djetë pa imaginushme në kulturën tonë politike. A ka mangësi, ka sa duash, a ka ndikim politik, ka sa duash, a ka interesa politike, normali që ka interesa politike, dhe vetë politikanë që bëjnë dekreta politike për interesa politike bëjnë. Por një mësim duhet a genë marrë ta politikanë. Si që i kanë dhe në shqiptarët privilegjin për qenë drejtus në gjitha nivellet, duhet i kene dhe përgjegjësinë për dhënë llogari për funksionet që ata kanë pasur. Dhe në momentin që ata akuzohen për diçka, letë përballen me drejtësinë, si çdo qytetar i thjeshtë, mos marrin peng as forcat politike, as jetën politike, as grupet parlamentare dhe as atë gjë aksionin politik në Shqipëri dhe indirekt as rotacionin politik në Shqipëri. Edhe zoti Berisha ka njëtin problem, dhe zoti Meta mendoj ka njëtin problem dhe i numër të madh politikanësh kanë njëtin problem. Teoria që katër kryetarë të opozitës janë katër në tim dhe pse janë, pyetja nuk është kjo. Pyetja është, si është mundur që opozita zgjidhë katër kryetarë që kanë katër probleme me drejtësinë. Nuk u gjet ka ky që po gjem kaq lehtë kryeministë për ta sjellë, për ta bërë kryeminist të Shqipërisë. Nuk u gjet ka dot në të parti një njerëz që s'ka probleme me drejtësinë. Si është mundur që e gjithë politika ka njerëz që duhet parakalojnë në SPAK? Jo, nuk ka gjithë, sepse tek e majta nuk po shohim nivelet larta. Tek e majta janë arrestuar një numër zyrtarë që letralisht janë ish, po ti merrni me CV-n e dyre një zyrtar LSI-s që kaluan te majta dhe që dorëzohen lehtë. Por nga partia socialiste, nga trupi kryesor i Partisë Socialiste, nuk kemi persona ende para drejtësisë. Ndoshta edhe aureole e pushtetit ende? Ky është paradoksi i madh i kësaj, sepse ideja është ne dim që qeverisja, sidomos nga viti 2009 deri në 2013 ka qenë korruptuar. Dhe ata zyrtarë duhet të marrin përgjegjësi. Por ne dim çfarë po ndodh në Shqipërinë e këtyre 10 viteve dhe këta duhet të marrin përgjegjësi dhe ky është ndoshta pika e dobët që ka sot sistemi i drejtësisë në Shqipëri, por është e kuptueshme, është proces dhe unë e shoh
e përsëri që e shoh pozitive dhe e shoh dhe pozitive kur politikanët e sulmojnë drejtsinë. Kjo ishte edhe pyetja ime për zotin Dervishi në këtë piramidë në invers. Ta lëvdonin. Do ishte lajm ekstrem. Ky do të ishte lajm i keq. Do të kthehem edhe te ju, ju keni mundësi ta lëvdoni. Zoti Dervishi në këtë piramidë në invers, që zoti Krasniqi ndoshta me të drejtë parimisht e quajnë paradoksale sepse politika kondicionohet nga ajo çfarë bën drejtësia. A shihni ndonjë profil, ndonjë anë pozitive që mund t'i vlej politikës në perspektivë? Ka shumë, dhe më thënë, është shpreha e vjetër biblike, kush ka sy le të shikoj, kush ka vesh le të dëgjoj. Dhe më thënë, fakti që në SPAK kam mbetur pa pyetur formalisht vetëm kryeministri i vendit, dhe më thënë, do të thotë shumë. Por e një gjë është që nuk duhet të barazëm drejtësinë me SPAK, në sepse SPAK është akuza. Dhe më thënë, ne kemi parë gjyqjet, dhe më thënë, me detaje, me imësi, me intensitet, me tensionin, në për kafene, në për rrjetet sociale, në kuvende partish edhe në parlament, edhe në media, por atë të qfarë që e gjyqë në sandë dhe gjyqët në endë se kemi parë. Dhe kërë që do të kërkoj, si të thua është, kohën e vetë. Dhe kërë flasim për SPAK, do është duhet të ndajmë 2-3 gjëra, do flasim për drejtusin, flasim si institucion, apo flasim për qështet veçanta. Për mëndit e afrimi, a ka gafa? Gafa skandaloze, do, në rasti me patronazhistët që ju sulën gazetarve, rasti i sjellës harbutën ndaj gazetarit prap, por ajo çfarë quhet pyetja e madhe është kjo, më mirë me SPAK apo pa SPAK? Sigurisht që përgjigjja është më mirë me këtë institucion të ri. Dhe nëse flasim për lojë institucionale, institucionet kanë nevojë për një kohë që e kalon si thua jetën tonë për t'u maturuar. Do të flasim për një institucion që ka 4 apo 5 vite. Në raport me politikën, do të thënë, nëse unë do të isha një politikan dhe nuk do të kisha asnjë problem, do të ishte një rast i artë për mua që nga i akuzuar të kthehen akuzues. Do të thënë, nëse është çështja e dobët, nëse unë thirrem me padrejt, nëse unë thirrem për shkak të presionit apo për shkak të regjisë apo për shkak të ndikimeve të çfarë doshme, është rasti i artë në sallën e gjyqit për të provuar të kundërt, nga i akuzuar po kthehem në akuzues. Por do të thënë, kjo retorika ekstreme, si thua, ndaj një institucioni të ri nuk mendoj që i shërben as politikës, por edhe vetë as institucionit. Sot Evangjeli, për ju, kjo që po bën drejtësia sot, a ka në realitet anë avantazhuese që në perspektivë mund t'i ndihmojnë vërtet politikës? A vetëm një gjë, ndjes për të shtuar. Do të thënë, këtu problemi është me pritshmëritë e larta edhe me një lloj si thua dalldisje që i bëhet këtij institucioni nga laikët. Është dalldisur edhe vetë institucioni nga kjo pritshmëria apo shenjat e kësaj nga ky problem? E para pritshmëritë e larta. Do të thënë çfarë është bërë? Është përmbytur me dosje me si thua me çështje nga çfarë do llojshme. Do të thënë një. Është një uluritje për ndeshkueshmëri që pritet kryesisht nga SPAK. Jo, po do është edhe një uri popullore për drejtësi, për linçim, që shkon deri në linçim, do të thënë në burg, pasi nga gjë. E dyta nuk duhet harruar që është një institucion me 18 prokurorë. Edhe duke marrë gjithë me SPAK-un është harruar akuza në përgjithësi që ka, do të thënë janë 300 prokuror të tjerë që duhet bëjnë punën. 9 prokuror për korrupsionin, edhe 9 për terrorizmin dhe krimin organizuar. Do të thënë kaq është kapaciteti fizik i tyre. Dhe rritja e pritshmërisë që këta do pastrojnë Shqipërinë, këta do sillnë epokën e re, këta do bëjnë kujdon drejt epitetit që i përmendë kryeministri Republikë prokuror. Do të thënë është e dëmshme vetë për këtë institucion. Dhe tjetra është kjo që ne kemi prokuror dhe po kuptojmë që kemi edhe prokuror me kurajo. Ajo që ne nuk po shohim është gjyqtari që t'imponohet me integritet. Do të thënë që të kesh thua ende s'kemi çështje thua në gjykatë të hapur në gjykime kemi akoma jemi të shini gjunës sinkron në mes masat e sigurisë edhe te masat e sigurisë reflektohet si thua ashpërsia dhe kalimin ekstremitet. Do të thënë Shqipëria është i vetmi vend në Europë ku masën e sigurisë arrestin me burg e ka kthyer në si thua norm. Ndërsa në perëndim kjo është përjashtim dhe shkon maksimumi në BE 20-25%. Ne nga 5700 të burgosur, 3300 i kemi me arrest në burg. Do të thënë, çka tregon që nuk kemi një akuzë, si thua, edhe kjo është kosto, nuk është thjesht kosto individuale, por është edhe kosto financiar për buxhetin. Ne ende duke se kemi një akuzë të sigurt të vetvetja, por është e kemi pak me akuzën me ata vizmat e vjetra që do të fusë një herë brenda në ty dhe gjatë rrugës do të gjeti çka patjetër, do të thënë me këtë. Një uvertyrë paracaktuese që është kosto jashtëzakonshme në fakt, se takon shqiptarëve. Do të kjo është çështja e si thua e të mirës dhe të keqes bash, institucion i nevojshëm,
por që ka nevoj urgente që të shohi frenat, vetë kolodimin, vetë korrigjimin, dhe pse jo dhe situasht atë çfarë quhet përgjithshmëri, sepse në sistemin e ri nuk ka asnjë institucion që nuk ka të themi atë kontrol në balancën. Dhe ne në institucionet e reja, ndoshta afrim na ndihmon këtu, domethënë që janë nuk është një dy, është një kompleks institucionesh, gjithë debati është përqendruar vetëm tek njëri. Pak flasë për KLP-n, për KLG-n, për shkollën e magistraturës, për inspektorin e lartë. Kjo për shkak të emrit dhe pritshmërive të investuara për SPAK-un, edhe për shkak të targetit që kanë detyrim. Bashkoj pak me genet e Bedris Pahiut që lëvizin, domethënë, lirshëm edhe plotësojmë figurën sepse. Plotësojmë figurën e madhe, pastaj domethënë që pse gjithë vëmendja është tek Sot Evangjeli për të izoluar dhe po riformuloj pyetjen tek politika dhe ajo çfarë po ndodh e kondicionuar nga drejtësia. A ndodh që SPAK të ndihmojnë perspektivë politikën? Jo, nuk kanë asnjë lidhje të drejtë për drejtë me njëra tjetrën. Nëse ka një keq kuptim të madh, i cili besoj se buron nga dëshpërimi dhe nga pafuqia, nga fakti që ne ende nuk e kemi institucionin e votës ashtu si çdo donim të ishim. Politika ndryshon vetëm me mjetet politike. Dhe është më mirë djepi borë se shejtani brenda. Nëse do të bëhej me mjetet juridike të një pushteti tjetër, ky do të ishte fatalitet. Kjo do të ishte gjëja më e rëndë që mund të ndodhte ndonjëherë në këtë. A jemi në prag të këtij rreziku? Dhe sa ka gjasë të ndodh? Folëm për një lloj dalldije që vjen nga pritshmëritë e investuara kryesisht te SPAK. Atëre. A është vetë dalldizuar institucioni duke parë pritshmëritë që janë investuar në të? Jo, jo. Jo, e para e punës nuk mundet, e dyta e punës nuk e ka këtë vullnet për ta bërë, dhe e treta e punës askush nuk e kërkon një gjë të tillë. Thash, është etja e njerëzve në një vend si Shqipëria, i cili nuk ka drejtësi, por që prodhohet nga i gjithë sistemi, jo nga një segment i tij, jo nga një palë në proces, por nga gjithë sistemi, dhe për fat të mirë sistemi ynë nuk mbyllet deri ke gjykata kushtetuese, themi, apo gjykata e lartë, por kemi edhe Strasburgun. Pra kemi edhe një hierarki që mund të ndiqet si normalisht. Tjetër. Tani, ajo që ju thash pak më parë ka me dy partit, me dy bloqet kryesore, majoranca dhe opozita. Për të njëjtin arsye, për të njëjtin frymëzim, por me gjuhë të ndryshme, të dyja palët janë të pakënaqura nga puna e SPAK dhe e drejtësisë. Sepse e konsiderojnë atë të pilotuar, të marginalizuar, e kështu me radhë. Në fakt, ky është lajmi më i mirë. Që të gjitha akuzat e të gjitha palëve shkojnë tek SPAK. Sepse, për të rënë shumë shkurt, nëse ka një gjë që sot është e sigurt, të paktën për momentin, është që miti i pandëshkueshmërisë ka rënë. Sa kohë? Kur, ka rënë vetëm miti, apo realisht pandëshkueshmëria po merr fund në Shqipëri? Miti. Po ky nuk është kjo ajo që ka kërkon qytetari shqiptar, ajo që ka meriton qytetari evropian shqiptar. Jo thjesht të ndëshkosh, por të japësh drejtësi. Momentin e parë ne e kemi realizuar, dhe shumë nga pikpyetjet që kanë, edhe mbi rolin e SPAK-ut vetë, kanë të bëjnë pikërisht me këtë gjë. Të jepet drejtësi në mënyrë e bindëse që të bindë deri dhe fajtorin. Mundim të bëjmë do të një gjithë të tjetë? Por, kontrastin ndërmjet dy palve, që janë edhe reaktive, çfarë thot njëra është e barë, tjetra hidhet, të thot është e zes, pavarësisht se në thelb të dyja, me ndonjë një lloj, pavarësisht se të dyja, janë të pakënaqura me SPAK-un të cilin deri dje, e shikonin si kotele dhe sot e shikonin si një tigër që u dihat mbas shpine, mënyra se si sillen në publik është krejt e ndryshme. Organizatë strukturuar kriminale... Emrit të cilin akuzojnë është i njëjti. Njëri se kontrollon tjetrë dhe tjetrë se kontrollon tjetrë. Qasja e tyre është krejt e ndryshme, thash. Për mendimin tim shumë modest, opozita ka një qasje të rësisht naive, apolitike dhe jo produktive. Aksidentalisht? Kam përshtypjen se frymëzohet nga Sali Berisha. Ilir Meta vetë, për shumë, që fletë në të njëtën, ju, në një pjesë të madhe besoj se është indikuar nga gjuhë dhe nga verbi... Pra përthoni, qasje naive e Sali Berishës? Pra ndaj u kryeta, është aksidentale? Edhe egoiste. Sepse nëse do të rikëthejme dhe njërë në brapë, nëse Sali Berisha, që në kryet e herës, në këtë studio e kemi folur
disa erë mbasi ju e keni pasur dhe një shqetësim të tillë dhe me personazhe të tjerë që në kryet e erës ta kundështon dhe akuzën por t'i nënçtroj sistemit gjithë situata do t'ishte e krejt ndryshe dhe kur të ndodh ajo që pritet të ndodh që Spaku të përfundoj hetimin e një sërë çështjeve të tjera shumë të bujshme të cilat i din të gjithë në Tiranë cilat janë atëre kazusi i Zotit Berisha do të ishte shumë herë më i dobishëm edhe për vetë opozitën. Socialistët janë treguar, po përdorën një term që nuk parathuhet shumë, shumë herë më finok në këtë histori, të bindur që dorën që nuk e prek dot, në mos ta puthësh në publik, të paktën tento ta përkthelësh, presin më me durim dhe kjo tregon edhe një diferencë. Është durimi i pushtetit këtu? Së durimi i pushtetit, sepse targeti kryesor i Spakut është pikërisht pushteti. Mbetet për të parë për fund, zoti Ibrahim Llari, në Mosgaboj ju keni qenë një tjetër politikan që jeni detyruar të jepni llogari po e quaj para Spak. Ajo kushtozon, kondicionon dhe trysnon vërtet ajo çfarë Spak po bën dhe pritet të bëjë në vim për atë çfarë ju si politik do duhet kishit si vizion? E para, unë besoj që çdo politikan, çdo njeri i këtij vendi do të shkojë për balë në dërësin t'ja për logari, kërsa e rëthjërat, cili do qovë dresi kjo, e parë, kjo është e rëndësishme. E dyta, ajo të shka unë gjykoj në raport me Spakun, ka të bëme fjangë, sepse ka të bëme faktin e thjeshtë. Spak duhet kështë dhëmë prova përse e përket maqërancës. Ka disa dosje shumë të rëndësishme, të cilët të neglizhuara në ko, qofë me dashë, qofë pa dashë, kanë theluar pushtetin maksimal të Tiranës. Qështë e qenatorëve që dëndëncuar për para 2021-shit. Po minimum e atë që se ka ndryshuar 4-5 mandate në zgjedhjet e fundit. Mirë, megjithatë një prej dosjeve të inceneratorëve vjen tjetër në hetim dhe është e hapur ende. Është në hetim dhe s'ka guximin shkojnë te zyra e Rion Velizit dhe zyra e Tiranës. Për çfarë detimin? Ti gjithë drejtuesit kryesorë të partisë në pushtet i ke të lirë dhe bën kështu. Mungesa e guximit mund ta konstatoni kur dosjet të mbyllen. I bën, po kur do mbyllen se mos jetë më në hetim. Okej, ke qartë, por veprimet e tyre në të drejtim tregojnë qartësi që ka një përpjekje shumë ka dalë të raport me majorancën, e cilët nuk i shërben interesit publik, sepse ti shkenën sekuestër në qenatorin e Tiranës, e Rion Velia para një muaj 4.3 milion euro nga arsimi e qojë ti. Ju befason Spak, ndoshta në vim dhe do detyroni ta komplimentoni Eduard Trokisni? Gjdo veprim i drejt që shkronë në shërbim të interesit publik, pa tjetër që do këmarë i blesi maksimal, po kur ti e vonon të qëshen, e shtri në ko, kalojnë dy palëzje dhe ti nuk i e bëzje dhe kse qëshen, kur provo dhe fakt janë qarta, qa prej të më, qa prej që këto drejtues të partis në pushtet, të jenë përsëri dhe në zjetë dhe 2025 të garojnë të lirë, pa e ti me pa gjërë, të marrë një... Opcion tjetë përvesë të presin ritmin e drejtësis nuk kemi. Të blenë përsëri zjetë, pas e të u kujtua Spaku do këtë ndëshkime. Ajo çështja e dhënave personale ka dalë në zgjedhjet. U bë presion me ato. Pra to ndikon në rezultat. Ky është problemi i raport me Spakun. Edhe Spaku po jep një mesazh publikut. Do të thotë Spaku tregon që nuk ka frikë të godas ishët. Dhe i thot publikut, bëjti rotacion kutinë e votimit, kthej këta që janë pushtet ish dhe i marrën këtë një herë. Ky është mesazhi për zgjedhësit? Ky është mesazhi për zgjedhësit, se s'mund të, këtë po e tregon ai, nuk ka si problem. Kush është ish në gjithë nivelet e merr. Atë kush nuk është ish publikun është në pushtet? Nuk freket? Ky është në tekstin e dhuar. Është një barazimi, domethënë që po nuk pe kryeministin Burg s'ka drejtësi, domethënë është një ligje, por zakonisht. A është kjo hiperbola që qëndron raport me macin e të bërit drejtësi? Zakonisht ne jemi ende larg testit, domethënë nuk i do të flasim as 15-20 vitesh që institucionet që tani i quajmë të reja të kenë kurajon që të marrin pyetje kryeministin, siç ishte rasti i Izraelit, apo të kemi gjyqtar që të kuptojnë që detyra e tyre është frenën ekzekutivën dhe jo të bëhen notër të ekzekutivit. Për momentin nuk i ke. Le ta presim nëse do të na duhen kaq shumë, gati 2 dekada po thoni ju. Lexo vendimet gjykatës kushtetuese. Të gjitha në radhë, notër të qeverisë. Njësoj. Notër të qeverisë. Nuk ka një gjë që të frenë ekzekutivin, por le të presim, ne kemi ardhur në limite, jemi në fund të debatit. Unë ju falenderoj që ishit pjesë e debatit për mbrëmjen e sotme, të nderuar shikues. Bashkëndajemi këtu për të ritakuar sërish të hënën me debat në orën 20:30 minuta. Deri atëherë nga unë Alba Lishani, natën e mirë.